Mirëmëngjes ngrohtë për të gjithë zonja dhe zotëri, mirë se vini në program në dita jonë në këtë të premte. Është pushim sot Aurora edhe sot. Po, një pjesë të mirë, po. Është bërë si java e kaluar, edhe një pak deja vu. Edhe ka edhe ca të premte të tjera. Që do të jetë pushim përsëri. Duket se po, kështu që gjithsesi, për ata që festojnë sot është festa e Novruzit për besimtarët Bektashin, kështu që shumë urime dhe kalofshi sa më bukur sot, edhe ne do të flasim, do të kemi lidhje tona drejt për drejtë me këtë festë. Vërtet, ama ne do të jemi këtu deri në orën 10, si çdo ditë për t'ju shoqëruar, për t'ju bërë shoqëri dhe për të qenë, për të shpresuar të jemi miq tuaj të mëngjesit. Kështu që do të flasim për shumë gjëra sot. Do të kemi syt nga politika ndërkombëtare sigurisht, por edhe nga kombëtaria shqiptare e futbollit që do të luajë në mbrëmje me Kilin. Kështu që ju tregojmë pak tani me detaje çfarë do të flasim sot. Shpërthimet e fuqishme që më pas u pasuan nga zjarri u regjistruan në orët e para të mëngjesit të Sejntës në Kiev si pasojë një sulmi rus me avion dhe dron dhe kamikaz. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, 10 persona mbetën të plagosur nga kusulme dhe kryebashkiaku i Kievit Vitali Klitschko u kërkoi qytetarëve të qëndrojnë në vend strehime derisa alarmi të kalonte. Kjo nuk është e vetmja vatra e nxehtë lufte në fakt në arenën ndërkombëtare dhe ato ne do t'i komentojmë me gazetarin Gjevaj Qardaku pas pak në program. Kombëtaria shqiptare e futbollit rikthehet në fushën e blerë për herë të parë për vitin 2024. Kuqezin të anët luajnë sot në mbrëmje një miqësore me përfaqësuesen e Kilit. Ky nuk do të jetë testi vetëm sepse të hënën Shqipëria do të ndeshet edhe me Suedin. Dueli sot në orën 20:45 do të zhvillohet në Parma të Italisë, atje ku kombëtaren ka shkuar për ta ndjekur nga pranë edhe gazetari sportiv Kris Seranllari, me cilin do të lidhemi drejt për drejt në orën 9:30. Mbrëmjen e së mërkurës nga Akademia Shqiptare e Arteve dhe Shkencave u përua libri Ekscepcionalizmi Amerikan dhe Leadershipi Global i Shteteve të Bashkuara, i sociologut dhe diplomatit njohur profesor Fatos Tarifa. Me këtë votim të ri, autori plotëson kolanën e librave të tij që kanë për subjekt Amerikën si një dëshmi personale në debatet akademike amerikane dhe ndërkombëtare për çështje mbi të cilat ende ka një polarizim të theksuar sa i përket koncepteve dhe përmbajtjes së tyre. Me ambasador Tarifën do të jemi pas pak në dita jonë, i cili do ta njohë më nga afër me këtë votim dhe libër të tij të ri. Kjo premtja gjithmonë na sjell në këtë emocionin e politikës ndërkombëtare, dhe sot do ta kemi të dy fisht kanë përshtypjen edhe me të ftuarit tan, por që edhe video e kryeministit Albin Kurti ka përgjirën e rrjetit së fundi me ato dronët që tregojnë për ushtarët serb që janë afruar kufirit atje, po gjithsesi ka kohë për këtë, do të flasim vetëm pas pak. Tani do të shohim pak se cila është shpreha e ditës për këtë shpreha të premte. E ditës. Do të referuar datës së sotme, shohim se në datën 22 mars së vitit 1832 është ndarë nga jeta shkrimtari Goethe. Nga i kemi zgjedhur këtë shprehje që kam përshtypjen edhe pse është thënë shumë vite më përpara, i shumë mirë. Përdoret po, çdo ditë. Ai thotë për çave sundo, për tasin politikanët. Bashko dhe pri, duhet të jetë kryefjala e mençurisë. Thot Goethe. Pra, për çfarë sundo bërtasim politikanët? Po, me veprat e tij Goethe është bërë një nga shkrimtarët më të dashur dhe më të gjermane, por edhe asaj evropiane. Pra Goethe, i cili e sillim sot sepse më 22 mars të vitit 1832 pikërisht në këtë vit është ndarë nga jeta dhe la një shprehje që ne përdorim gjërazi edhe sot e kësaj dite, që është për ça dhe sundo bërtasin politikanët, bashko dhe pri, është kryefjala e mençurisë, thot Goethe. Mirë, dhe mbasi morëm motivimin e dur për ditën e sotme, tani shkojmë tek zhvillimet më të fundit të 24 orëve, çfarë ka ndodhur nga politika, nga zhvillimet në vend, ja u tregojmë tani. Edhe gjykata kushtetuese rrëzon Fredi Belerin, si pas saj, masa aresti me burg për kryebashkiakun e zgjedhur Timarës nuk është jo proporcionale, pasi nuk është cënuar e drejta për të zgjedhur dhe nuk është cënuar prezumimi pavajsis. Ndërko bashkimi Europian po shkon drejt heqjes së të drejtës së votës, çka do të zhbllokonte edhe pengesën aktuale të Greqisë për negociatat e Shqipërisë. Lulzim Basha refuzon formulën e re që nxori në plan të parë Demokratët e Berishës për reformën zgjedhore dhe hetimet parlamentare. Bledi Çuçi dhe Gazmend Bardhi shpërfillën kërkesën e tij për vijimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Në seancën e parë pas marrëveshjes normalitetit ishte Basha i që bllokoi foltoren e kuvendit.
duke marrë mbrapsht për jashtimin nga krye parlamentarja Nikola. Në fund të ditës u miratuan dy komisionet e premtuara nga Partia Socialiste për rithemelimin. Një presion i lartë nga informaliteti në treg, kombinuar dhe me shtimin numrit të turistëve në ardhjën e sezonit veror, mund të çojë euron edhe drejt 100 lekëve sipas ekspertëve. Zgjidhja sipas tyre do të ishte ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë në tërheqjen e një sasie parash. Përpjekja e Shqipërisë për të rrjedhësuar bazat ushtarake po vijon. Së fundi Instituti Gjeografik Ushtarak ka hapur tenderin për ndërhyrjen në repartin e Poçestës të Korçës. Më herët procedurat ngjashme u hapën për repartin ushtarak 1001. Regjimentin e helikopterëve në Farc dhe bazave në Biz dhe Pashaliman. Do të qëndrojmë tani në Pogradec, pasi këtë sezon veror pritet që të ketë më shumë subjekte që do të ofrojnë shërbime të ndryshme për vizitorët përgjatë bregut të liçenit. Është mbështetja që publikon të dhëna krahasuar me vitin e kaluar dhe thotë se janë të paktën 10 subjekte më shumë që kanë kërkuar të pajisen me leje. Shumica e tyre janë bare plazhe dhe restorante. Sezoni verori vitit 2023 shënoi një nga flukset më të mëdha të turistëve që vizituan dhe frekuentuan Pogradecin me 450.000 të tillë. Nisur nga kjo eksperiencë, autoritetet lokale kanë nisur herët përgatiten për sezonin veror të këtij viti. Dhe aktualisht, bashkia ka përfunduar shqyrtimin e kërkesave dhe po harton kontratat me subjektet që kanë kërkuar të ofrojnë shërbime të ndryshme gjatë sezonit përgjatë vijës liçenore. Ashtu si kurse pritej, vërehet një numër më i lartë i subjekteve që janë të interesuar të pajisen me leje për gjatë sezonit veror. Duke krahasuar me vitin e kaluar, vërtet si vjet kemi një rritje të interesit të personave për të zhvilluar aktivitet përgjatë breg liçenit. Duke krahasuar me vitin e kaluar, nga 50 subjekte që ishin vitin e kaluar, si vjet kemi 60 subjekte të cilat do operojnë. Dhe veç asaj, nga 10 subjekte që vitin e kaluar ishin aplikime për struktura, si vjet kemi 15. Shohim një interes më të rritur, më të lartë se viti i kaluar për të zhvilluar këtë aktivitet përgjatë sezonit turistik. Këtë sezon veror, si përfaqja e plazheve publike, pritet të rritet akoma më shumë edhe për te parashikimeve ligjore. Për këtë vit, raporti është si pas ligjit, 70/30, por tashmë që aplikimet kanë mbaruar, raporti ka ndryshuar, ka rreth 40% është plazh publik dhe 60% privat, pasi jo të gjitha parcelat që ne kishim përcaktuar në hartë janë përdorur nga subjektet për të kryer aktivitetin e tyre. Rritja e interesit nga subjektet ka nxjerrë në paqe tani mungesën e punonjësve të shërbimeve, pasi edhe nga eksperjenca e vitit të kaluar, subjektet kanë patur mangësi si në vrejtuesit e plazheve, por edhe në sigurimin e kamarierëve. Jeta kort ty të pëlqen Pogradeci kështu siç është? Më pëlqen për atë mënyrën e të bërit pushime që ofron, ndoshta familjar. Po, familjar. Nëse shkon në jug edhe të çmendesh me festat, me partit, me ato tipike të sezonit veror, hajde në Pogradec. Nëse Pogradeci duket pak më i qetë, duket sikur ritmi ka ngelur aty njësoj si dikur, edhe një relaks shumë i mirë dhe për familjar bazë është vendi i dashur. Fresku mos ndryshojnë Pogradec, Alona. Do të vaji mos ndryshojnë. Atëre, kemi ndeshje sot, ë? Kemi ndeshje sot, e vërtet, rikthehet kombëtarja Kuqezi, edhe është bukur kur luan kombëtarja, gjithmonë. Është një ndjesi nostalgjike sa herë që është kombëtarja të sjell në një ndjenjë pak të veçantë, ëh. Është vërtet, sepse shikoj të familjes së shërë me shokët. Familje. Po, sot e kemi larg çunat e kombëtarës, si kemi Parma të Italisë, po të kishim këtu edhe ajo atmosfera me shaje, me flamuj dhe me fanellat Kuqezi, është gjithmonë e bukur, por që për këtë arsye, pikërisht sepse Shqipëria do të luajë sot me Kilin, ju pyesim edhe juve për të marrë pak një përshtypje se çfarë rezultati mund të kemi sot në përfundim të ndeshjes. Do të kemi fitore për Kuqezin, një barazim apo humbje dhe kemi optimizëm, Aulona. 51% thonë që do të fitojmë sot kundër Kilit. Dhe janë të gjitha mundësitë. Duhet optimizëm. Pavarësisht se është miqësore, por shija pak nuk është më ajo kontare e Kilit siç ka qenë. Duhet jemi të vetëdijshëm që është një skuadër shumë e fortë, amerikano, jugore, kupa bote, kupa Amerike, e të gjitha si këto që e bën një kombëtare me shumë eksperiencë, por gjithsesi, edhe një informacion që po shija në internet, duke vlerësuar vlerën e lojtarëve të Shqipërisë edhe të Kilit, jemi rritur shumë
Lojtarët tanë kushtojnë shumë tani në tregun e futbollit, kështu që kemi shumë shpresë. Edhe na ka ardhur dita Olona që themi që nuk kemi më ajo kombëtarja e vogël që po luajmë për atë barazim apo prioritetit shpeshherë. Nuk kemi më ato. Kështu që shohim se si do të shkojë sot, edhe komentojmë. Kemi mundësi të fitojmë përballë çdo kundërshtari. Kështu që do të flasim vetëm pas pak në program më gjatë për kombëtaren, ne tani do të shohim pak ngjarjet e datës së sotme, shohim se çfarë zhvillime ka aty dhe më pas do të jemi me Montin, do të jemi me trafikun dhe me shumë detaje tjera. Ndërrojet Johann Wolfgang von Goethe. A ishte jo vetëm një pene zjarë të poezisë gjermane, por dhe një dramaturge e publicist i veprave letrare me tematik shkencore. Pas vitit 1776, Goethe mori përsipër edhe detyra politike dhe organizative në oborin e Weimarit. Krimtaria letrare Goethes përmban një numër të konsiderueshëm me poezi, drama, tregime dhe novela. 1888. Në Angli themelohet Liga Angleze e Futbollit, që është njëra prej organizatave më të vjetra të futbollit në botë. 1963. Doli në shitje albumi i parë i grupit britanik The Beatles me titull Please Please Me. 1992. OKB e vendos datën 22 mars si Dita Botërore e Ujit. Në këtë ditë, në të gjithë botën, tërhiqet vëmendja mbi problemet që lidhen me ujin dhe pasurinë ujore, duke pasur çdo vit një objektiv. 1996. Dita e Sultan Nevruzit dekretohet në Shqipëri si fest kombëtare. Nevruzi vjen nga Persishtja dhe do të thotë ditë e re, ndërsa Sultan është titull i lartë që tregon rëndësinë e kësaj dite. Festa e Sultan Nevruzit ka mbërritur në biset shqiptare së bashku me Besimin Bektashian në shekujt 15-16. E lëm kalendarin për t'ju rikthyer përsëri pak më vonë, edhe do të shohim pak se si është modi tani. Vranët Aulona jashtë sot, e morëm si modi. Po, të tjera, në fakt ka qenë me diell, por të shohim se mbase mund të thjesht fillimi ditës, ka ndonjë përmbysje gjatë ditës edhe na del dielli përsëri. Tanja. Vranësirat janë të shpeshta vetëm në gjysmën perëndimore të vendit, ka më shumë diell në zonat lindore gjatë mëngjesit të sotëm, megjithatë përgjithsi gjatë ditës së sotme do të kemi vranësira të dukshme, vranësira të cilat në pjesën e dytë të ditës së sotme do të zhvillohen, do të kemi pasur një farë zhvillimi kryesisht në zonat lindore dhe juglindore, ku nuk do të mungojnë momentet e shkurtra me rreshje në sasi krejt të papërfillshme të shiut dhe më së shumti në juglindje. Pjesa tjetër e territorit do të mjaftohet me vranësira të shpeshta nga mesdita dhe në vijim. Për sa i përket temperaturave, nuk kanë ndryshuar temperaturat e mëngjesit, janë pak a shumë të njëjta vlera si një ditë më parë. Fakti që vranësirat janë krejt prezente dhe lagështira në ajër është e lartë, bën të ndihet moti disi më i freskët, por nuk ka ndryshuar temperaturat e mëngjesit. 2 gradë shënon termometri minimal në zonat e thellëmalore, ndërsa nga 6 në 10 gradë Celsius shënon vlerat e mëngjesit të sotëm në vijën nga via bregdetare 10 gradë shi deri në brendësi të territorit me rreth 6 gradë. Për sa i përket vlerave maksimale, me gjithë prezencën e vranësirave të shumta dhe momenteve të shkurtra me pika shiu në zonat juglindore dhe në skajin jugor, termometri maksimal të shënoj një rritje të lehtë kryesisht në zonat veriore, ngjitet maksimumi dhe në zonat malore rreth 17-18 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në rang territorit do të qëndrojë rreth vlerës 22 gradë Celsius pikërisht në zonat jugperëndimore. Ndërsa 19-21 gradë Celsius do shënoj termometri maksimal në vijën bregdetare nga Velipoja dhe deri poshtë në Sarand, ku vlerat më të larta janë në Brigjet nga Durrësi deri në Vlorë, aty pritet dhe maksimumet prej 21 gradësh, por maksimumi në rang territori rreth 22 gradë Celsius. Në momentin që ne kemi diell, dita ndihet mjaft e këndshme dhe mjaft e ngrohtë, por mëngjesi vjen të jetë pak a shumë si mëngjesi i dieshëm, thjesht fakti që ka vranësirë dhe nuk ka diell siç kishte një ditë më parë. Neve na duket sikur është diçka më freskët, por jo. Por do të rritem, në? Me sa kuptojmë temperaturat pak më vonë. Po pa tjetër, pas orës nga ora 10 dhe në vijim, ne sërish të ndjejmë pak a shumë të njëjtat ndjesitë një ditë më parë, por nuk kemi më aq diell siç kishim dje gjatë gjithë ditës. Dielli ishte në kupën e qiellit dhe ndjenim si ditë pranverë, ditën kanë qenë këto ditë. Okay, ditë pranverë. Dakor, mirë me Tanjën, jemi pak më vonë. Faleminderit Tanja, pas pak përpara se do të jetë moti në rajon, edhe për gjatë 3 ditëve në vijim, ndërkohë që tani shkojmë tek fotot e ditës. Fotot e ditës. Fotot e ditës. Kemi trafikun pak më vonë. Trafikun më njëherë ju tregojmë se si është situata në kryeqytet. Dakor.
Të ishin fotot e ditës që do kemi mundësi t'i shohim edhe pas pak përsëri. Ndërkohë, shohim pak si është trafiku në kryeqytet sot, nëse keni pikpyetje të dilni apo mos të dilni me makinë sot. Rrugët i keni të boshatisura, sepse është një ditë pushimi edhe harta e kryeqytetit si rrallëherë edhe në këtë orë të ditës është e gjitha me jeshile. Që do të thotë, përkthehet në rrugë të boshatisura. Kudo që të shohim, është një ditë shumë e qetë, një mëngjes shumë i qetë, edhe njerëzit ende nuk kanë dalë nga shtëpitë tyre sepse vërtetohet fare mirë këtu në hartë Aulona edhe në këto nyjet të cilat neve i raportojmë mëngjeseve të cilat kanë trafik, janë të kërkuara, si për shembull zona e kombinatit për të shkuar apo për të ardhur drejt kryeqytetit, nuk ka në fakt asnjë makinë në rrugë. Shiko pak, është interesante, është gjithë e boshatisur nga do që të shkosh. Edhe këtë nga autostrada Tirana Elbasan, edhe nëse ngjitesh sipër për të dalë tek autostrada Tirana Durrës, apo kthesa e Kamzës që her pas here është e ngarkuar ura e institutit që është përgjithsisht ngjyrosur me të kuqe që do të thotë ka prezencë të makinave. Kështu që do të ishte e kotë të bënim një xhiro në fakt në hartën e kryeqytetit me detaje sot sepse mund të themi që lëvizjet janë thuajse minimale, vetëm shumë pak ka nisur të qarkulloj trafiku në rrugën e Dibrës, mund të themi shumë pak në rrugën e barikadave këtu në ardhjen drejt sheshit Skënderbej. Pra, po flasim për një trafik minimal, për makina të pakta të cilat janë në qarkullim mëngjesin e sotëm, apo ato si në rrugën Ferit Xhaiko, Reshit Petrela, apo edhe pak këtu duke ardhur nga Bulevardi i Ri. Kështu që është një mëngjes i qetë, shumë pak trafik edhe këtu në kryqëzimin pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Diçka më ndryshe edhe kryqëzimi i Hoxha Tasim me rrugën Arkitekt Kasemi dhe rrugën Bardhy. Jemi këtu duke parë prezencë të vogël të makinave. Në këtë kryqëzim mbryli krejtësisht i boshatisur Unaza, po e po. Diçka më ndryshe edhe shkolla e baletit këtu në pritje në semafor disa makina pranë xhamisë namazgjas, ndërkohë që pjesa tjetër pastaj rruga Elbasanit është krejtësisht e boshatisur. Kështu që kjo është pak a shumë harta e kryeqytetit, nuk mund të raportojmë për asgjë shqetësuese sepse edhe këto vijat e shkurtra të kuqe që janë këtu llogaritë se sa pak makina janë në kryeqytet duke lëvizur tani. Kështu që do të jetë një mëngjes shumë i këndshëm për t'u thuar dhe për të shijuar qytetin, zotë themi sa herë që është ditë pushim, është ditë e bukur për të shijuar Tiranën me pak muzikë në sfond, ndoshta Aulona, edhe një ditë si kjo, pa rreshje. Nuk pritet të bëhet shiu. Do të jetë një ditë e bukur, besojmë. Mirë, tani meqense ti e kryeve me trafikun, tani shohim pak dhe faqen e A2CNN-it edhe shohim edhe pak më shumë informacion tani me A2CNN dhe pastaj më njëherë do të shohim se çfarë shkruan edhe CNN. Atëherë në faqen e parë të A2CNN-it kemi edhe Kosovën dhe shqetësimet që vijnë prandaj pasi Kosova me sa duket fortifikon kufirin, ngre baza të reja ushtarake në Lap pranë atyre të Serbisë. Pra Kosova së shpejti do të ketë baza të reja ushtarake në kufi me Serbinë si një përgjigje ndaj kërcënimeve që vijnë nga fqinji veri lindor. Pra këto janë shqetësimet që vijnë prandaj, ndërkohë shohim edhe të tjera momente që kanë të bëjnë me politikën në vend, pasi parlamenti miratoi dy komisione hetimore për shëndetësinë dhe sistemin TIMSS. Kemi dhe një tjetër lajm të trisht, pasi një tjetër personazh i rëndësishëm i kulturës shqiptare, si poeti Jorgo Papingji, është ndarë nga jeta pikërisht ditën e dieshme, dhe ironia e fatit ishte që dje ishte edhe dita e poezisë dhe ky poet ndahet pikërisht në atë ditë. Kujtojmë që është poet shumë i njohur shqiptar me shumë kontribute, por sidomos edhe autori shumë teksteve shumë të njohura të këngëve dhe të muzikës së lehtë shqiptare mbajnë firmën e tij. Kemi këtu dhe sondazhin e kombëtares dhe të miqësorës që do të luhet sot për Ballkilit në Itali dhe duam të di mendimin tuaj cilat janë pritshmëritë për një fitore, për një barazim apo për një humbje. Natyrisht me shpresën që gjithçka të shkojë shumë mirë për kombëtaren tonë. Rikthehemi tek politika, përfundon afati për Komisionin e Reformës Zgjedhore, 2 vjet shtyrje, por pa produkt konsensual, pra ky është rezultati i këtij komisioni. Shohim edhe çështjen Beleri, nuk mund të betoj si kur e bashkjak në masën arest në Burg, edhe kushtetuesja rëzon Fredi Belerin. Më poshtë, shojmë dhe debatin e mbrëmjes së djeshme me Alba Lishanin dhe ku është në qendër vëmendjes ka qenë si gjithmonë politika, zhvillimet më të fundit, marrëdhënia me opozitën, marrëveshja që është arritur, komisionet që janë ngritur, të gjitha i keni në brëndësit faqes. Shojmë nga ekonomia, turizmi dhe fintech, ura, lidhse,
mes financave, teknologjisë dhe sektorit me rritjen më të shpejt. Shohim nga aktualiteti se si shtojnë plazhet publike, rritet interesi subjekteve në Pogradec dhe më poshtë që ndrojmë tek Kosova dhe tek rajoni. Kosova është gati për NATO, Serbia me ushtri agresiv dhe pushtuese jashtë konceptit të aleancës. Shohim se si Serbia, me sa duket është në një këmb në Rusi dhe një tjetër në Bashkimin Evropian, pasi Dačić përqafohet me Lavrovin, ndërsa Vučić i qahet Macron. Shohim nga zhvillimet ndërkombëtare të tjera se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka hedhur në gjyq kompaninë Apple me motivacionin sepse po monopolizon tregun e smartphone-ve duke krijuar marrëdhënie varësie me blerësit e saj. Shohim se si Macron ka publikuar fotot duke bërë boks po përgatitet për grushte me Putinin, ngrihet pikpyetja. Gjevari Qardakoj ka realizuar këtë kronik, do të shikojmë edhe momente ndoshta të caktuara që tregojnë edhe Macronin në stërvitje e sipër dhe e komentojmë pak sa se çfarë do të thotë pra pikërisht ky publikim që ka bërë vetë presidenti francez në rritet e tia sociale. Shohim se si Blinken në rajon për paqe, Izraeli vazhdon sulmet në spitalin Al-Shifa mbi 140 të vrarë. Shohim dhe se si Evropa duhet të përgatitet për luftë, është shefja e Këshillit Evropian, i cili thotë se Putin nuk do të ndalet në Ukrainë. Këto janë pak a shumë dhe zhvillimet më të fundit që gjeni tek faqja e 2CNN-it, pak më vonë do të shohim nëse do të ketë përditësime të lajmeve dhe të ngjarjeve më të rëndësishme që si përherë përditësohen në faqen tonë, por tani japim kohë dhe CNN-it për të parë dhe zhvillimet e ndryshme ndërkombëtare që i gjeni në faqet parë të saj. Le të jemi sy se çfarë ndodh në faqen e parë të CNN-it, shohim që në titujt kryesor atje shkruhet kryeqyteti i Haitit të shpërfshirë në një cikël të ashpër të dhunës së bandave. E shohim se si jeta në Port-au-Prince është bërë padurueshme, trupa të djegur shtrihen rrugë pasi ndryrja ndërkombëtare nuk gjendet askush, është një situatë me të vërtet shqetësuese atje në ishullin e Amerikës qendrore. Ndërkohë shohim se si CNN ka qenë atje, ka shkuar me gazetarët e saj dhe ka parë skenat e një sulmi të bandës gjatë natës në Haiti, thuhet këtu në faqen e parë. Ndërkohë policia e Kenias mund të dërgohet në Haiti për të shtuar, për të shuar në fakt dhunën e bandave. Disa kenian e kundështojnë ashpër këtë propozim. Vjojnë evakuimet amerikane në Haiti me një fluturim me helikopter charter nga Shtetet e Bashkuara dhe një aeroplani Floridas. Shinin në brëndësi të stacionit policisë në Haiti bandat që po e synojnë atë. I gjeni këtu edhe me video në faqen e parë të CNN. Ndërkohë, nga 5 milion kafshë të ngordhura në dimrin më të ashpër të Mongolisë në gjysmë shekulli, thonë agjencitë e ndihmës. Resorti i ri në mrekullit natyrore të mbrojtura nxit debatin në Filipine. E që edhe Filipine si pas kanë kështu halle me ndërtime në zonat të mbrojtura, Aurona. 10 miliona njerëz në këtë vend pinë ujë të kontaminuar me arsenik mund të bëhet akoma dhe më keq se kaq, shkruan CNN. Një tunel në lartësi të madhe është pika më e fundit e ndezjes së tensioneve kufitare Indi-Kin. Shefi Delhit u arrestua pasi partia opozitare pretendon komplot të madh, thuhet këtu, përpara zgjedhjeve indiane. Ne shohim disa informacione të tjera në faqen e parë të CNN. Ka një analizë, flet për Trump, i cili ka nevojë për gjysmë miliardi dollar dhe shpejt madje. 2 vjet më vonë, hetuesit kinez nuk ofrojnë asnjë të dhënë se pse avioni u rrëzua. Prokurori i përgjithshëm i New Yorkut ndërmerr hapin e parë për të përgatitur për të sekuestruar asetet e Donald Trump. Ish bashkëpunëtori Giuliani përdhos republikanët për sa i përket hetimit të shkarkimit të Biden. Kemi përditësime të drejtë për drejta për sa i përket vatrës luftës në lindjen e mesme. Ushtria izraelite thotë se vrau më shumë se 140 njerëz në bastisjen e spitalit Al-Shifa. Video tregon këtu ndërkohë civilët e bllokuar brenda spitalit Al-Shifa në Gaza. Mirave strehohen nga breshëria e raketave të Kievit pas vizitave të Sullivan. Flasim për Jake Sullivan, kryeqytetarin e sigurisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë disa nga titujt në faqen e parë, kemi të tjera këtu. Apple është, le të themi, në një qendër të kritikave, dhe është paditur për shkak se, në fakt është paditur nga Departamenti i Drejtësisë Amerikane dhe nga shumë shtete, thuhet këtu në Amerikë, për shkak se po monopolizon tregun e smartphone-ve, pra të telefonve celular. Dhe është vetë shteti Amerikani, cili është duke e paditur, shumë se si do të shkojë edhe
kjo situatë, kanë hedhur në gjyq të enjtën gigantin e teknologjisë Apple, duke akuzuar prapë për monopolizim të tregut dhe për prishje të konkurencës. Departamenti Amerikan i Drejtësisë duhet këtu e ka akuzuar kompaninë se ka përdorur fuqinë e saj për të limituar konkurencën, si dhe zgjedhjet që mund të jenë të disponueshme për konsumatorët. Dhe padia është bërë në gjykatën federale të New Yorkut. Realizohet për herë të parë transplanti i veshkës avlona nga një derë në një person. Pra po flasim nga një kafsh në një njeri edhe duket se ka shkuar me sukses. Shohim është një zhvillim i rëndësishëm për sa i përket edhe fushës së mjekësisë, ndërkohë që ndër tjera mund të gjeni një pyetje shtrohet këtu në faqen e parë të CNN-it, çfarë është Oni Giri dhe pse është një nga ushqimet më të famshme, më të njohura japoneze. E shumë e shumë të tjerë, ja dhe Manuel Macron këtu, ajo është përshinim edhe në website-in tonë. Tjetër shfaqje Macron, një tjetër dimension. Tani, për këto muskujt kam dyshimet e mija. Për këto muskujt kam dyshimet e mija. Nuk e di, ndoshta mund jetë në një exagerim Photoshop i pak. Fua, edhe kytë ketë rëmprekse? Po nuk do ishte qudi, nuk besoj se pak muskuj më shumë. Dhe a kishe lexuar atë muskulin tjetë poshtë gjaketës, nëse dhe a kishte. Po nuk e di, pak të në kur ka ardhur këtu në Shqipëri, nuk duke i kaq muskuloz. Ose ndoshta për para kryeministrit tonë që është i gjatë edhe... Ndoshta ndihet me më pak muskuj, nuk e di avlona, duhet parë, por ndërkohë kemi edhe një natë private në një ishull këtu për 33.000 dolarë që vjen edhe me tëftuar të panjohur, që ti nuk e di, shkon atje për të pushuar, të vjen edhe një special guest, pra një iftuar special që ti nuk e di kush është. Ndodhë këtu në këtë ishullin e bukur që sigurisht të gjithë do donim që të shkonim njerë. Super vulkani i cili ka shpërthyer këtu edhe ka nxjerrë në pa edhe këto gurët e bukur. Shihet pak avlona. Ka shumë informacione në fakt këtu në faqen e parë të CNN-it. Ne nuk duhet na dilte koha që të rinim të merrnim të gjithë me detaje, po ndoshta mund t'i kthehemi përsëri, por që me të vërtet ka gjëra të bukura dhe shumë interesante këtu që gjeni edhe me foto edhe me video. Shumë mirë, në fakt në do të qëndrojmë në tek zhvillimet ndërkombëtare dhe lajmet nga bota më sakt, pasi pas pak me gazetarin Gjeva Yqerdaku do të komentojmë dhe vatrat më të nxehta të luftës në arenën ndërkombëtare, nga bombardimet në Kiev tek sulmi në Rafah që pritet, këto do të jenë disa nga temat tona pas pak në ditën e jonë. Rikthehemi shumë shpejt. Paraja lëviz botën. Gjithse cili prej nesh ka një fatur për të paguar. Nga faturët e dritave, tek taksat e makines, nga ushqimet e shportës, tek investimet e luksit, nga fatura e celularit, tek shkollimi fëmijëve. Të gjithë kanë një fatur për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet për mes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë? Po, edhe është 75% e tira. Sa tatin kam paguar i nderuar? 5 milionë poshtë, po. Zero tati. Nuk në qëndër të tira, zëmbetin nga 70 milion euro investit. Do është do presë, shumë në ndërë të ndërë të ju, se unë po flisja. Në gjë. Sa para ka marrë në ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulqe. Qytetarët kanë folur. Kanë qenë rreth 1.2 milion fletë votimi në kutit. Shqiptarët e bën zgjedhjen e tyre. Tropoja shkon roz. Bashkia e Devollit po surprizon me rezultatin. Në Gjirokastër trendi duket në favor të zotit Golemi. Rezultati është goxha i thellë. Verdikti foli përmes votës. Kandidatët e Partisë Socialiste kryesojnë pjesën më të madhe të bashkive. Ne raportuam me vërtetësi. Mbi 7.000 votues nuk janë paraqitur në kutitë e votimit. Vjen procesi numërimit. Në Vlorë është bërë trend mos votimi. Vëhecet në ritme të kënaqshme. Garat i jetë dëm për dëm. Numërimi ka nisur rreth orës 1:35 minuta. Her pas here ka ndonjë fletë që është kontestuar.
Numërimi sigurisht është mbyllur. Të ketë surpriza dhe tronditje në rezultatet final. Të tre bashkit fituese për Partinë Socialiste. Fiton me 55.000 vota plus. Ai deklaroi se do të vijon zgjedhjet. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Rikthehemi me informacionet në dita jonë. Serbia vjon lojën me dy porta teksa përpiqet ta mbajë mirë me Rusinë, por edhe me Bashkimin Evropian. Ministri i Jashtëm serb Ivica Dadić udhtoi drejt Moskës me ftesë homologut Sergej Lavrov për të parë ndeshjen miqësore Rusi-Serbi. Të dy theksuan lidhjet e forta mes dy vendeve, ndërsa në Bruksel Aleksandar Vučić zhvillonte bisedime të ngrohta me presidentin Macron dhe ankohej atij për problemet me Kosovën. Kosova i përket Shqipërisë, djali Nikki Haley, ish kandidatës republikane për presidencialet në Amerikë reagon dhe Aleksandar Vučić që kërcënoi Kosovën me luftë. I ati i Neilin Haley është me origjinë shqiptare. Rusia ka zhvilluar një ndër sulmet më masive në Kiev në 44 ditët e fundit, shpërthime dhe zjarre në kryqëtetin Ukrainas. Europa përgatit civilët për luftë, ndërsa një institut amerikan vlerëson se Rusia është bërë gati për përballje ushtarake me NATO. Sulmet e fundit izraelite në spitalin më të madh në Gaza, Al-Shifa, ka shkaktuar 140 viktima. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken mbriti në Kairo për bisedime me zyrtarët arab për të nxitur një armëpushim në Gaza. Pasi, kryeministri izraelit u tha republikanëve amerikan se nuk do të pushonin luftën kundër Hamasit. Qëndrojmë në rajon dhe flasim për ushtrinë e Kosovës, e cila përmbush shumicën e kriterëve të kërkuara nga NATO, ndërsa ajo e Serbisë është ndërtuar jashtë konceptit aleancës me model agresiv dhe pushtues. Kështu mendojnë ekspertët në Kosovë, të cilët theksojnë se sfida e madhe për antarësimin e Kosovës mbetet fakti se disa anëtar të NATO-s nuk e njohin pavarësinë. E ndjekim pak materialin e përgatitur nga gazetari Tomor Avdia. Ushtria Kosovës i përmbush kriteret për antarësim në NATO sipas ambasadorit amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier. Për herë të parë i tha se presin që Kosova të jetë antare plot në një kohë të përshtatshme. Analistët janë të mendimit se antarësimi i Kosovës në aleancë do të rrisë sigurinë për qytetarët, por edhe të gjithë rajonit, e megjithatë sipas tyre, përkushtimi ndaj sigurisë në Kosovë ka një kosto për NATO-n. NATO është shumë interesuar që shtetet e Ballkanit Perëndimor të tiket si rajon të shtencionume për shkak se antarësimi i Kosovës në NATO do të krijohet në parakushte për stabilizimin e rajonit Ballkanit. Fakti që disa vende antare të NATO-s nuk e njohin Kosovën, shihet si një pengesë për antarësim nga ish-ministri i Brendshëm dhe drejtori ekzekutiv i Qendrës Euroatlantike, Bejtush Gashi, i cili thot pra dy CNN se duhet të intensifikohet lobimi politik dhe diplomatik për të përshpejtuar procesin. Duke u referuar deklaratës së ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill, se Beogradi është më pranë antarësimit se Prishtina, ai shpreh se ndërsa ushtria Kosovës i ka përmbushur shumicën e kritereve, ushtria serbe ka strukturë jashtë koncepteve të NATO-s. Ushtria serbe as për afërmis nuk është e përgatitur që janë antarë NATO-s për faktin se koncepti dhe strategjia mbi të cilat ajo strukturë është reformuar shtetet në pretendime të territoriale përkatësisht në sulme, qoftë edhe investime strategjike që kanë në dispozicion. Edhe antari i Komisionit të Sigurisë në Kuvendin e Kosovës nga vetëvendosja, Enveri Dugolli, kundërshtoi krahasimet mes Prishtinës dhe Beogradit në rrugën drejt NATO-s dhe thosë se Serbia nuk dëshiron të jetë pjesë aleancës perëndimore pasi ka një të tillë me Rusinë. Nuk e di si mund të jetë Serbia më afër NATO-s kur ata me në çdo aspekt pra tregojnë se ata janë të interesuar që të forcojnë lidhjet me Kremlinin, me Rusinë, pra nuk janë të interesuar që të jenë të orientuar ka NATO-ja.
Si pas ti, qeveria është angazhuar fuqishëm për të avancuar në siguri, duke ndar një budget për 3% të prodhimit të brendshëm bruto për ushtrinë. Qeveria ka rrit budgetin për forcën e sigurisë të Kosovës, pra ka te kalu pra 2%, që është një përqindje që shtetet antarët e NATO-s e kanë të përshkruar që duhet të përmbushin. Kosova bashkëpunon prej kosh me aliat e Euroatlantik, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fushën e sigurisë dhe ka marrë trajnime të ndryshme. E megjithse gjasat për ndarësim të shpejt nuk duken të jenë të mëdha, mbetet për të parë nëse ka vullnet ndërkombëtar për ta parë Kosovën në NATO. Qëndrojmë në Kosovë, edhe ndëshojmë pak se si do të jetë moti tani edhe për fundjavën në rajon Kosova, Malizi, Maqedonia. Sot fatmirësisht janë parë reshje, por do të ketë momente të shkurtra gjatë fundjavës me reshje të pakta në Kosovë, Maqedoni, por edhe në Malin e Zi. Gjatë të mëngjesit sot më ka shënuar një rritje me 2 gradë të vlerave termike të mëngjesit në Kosovë, Maqedoni dhe Malin e Zi. Kosova dhe Maqedonia shënojnë rreth 0 gradë në orët e para të ditës. Ndërkohë në të gjithë territorin e Kosovës dhe Maqedonisë termometri luhatet nga 0 deri në 3 gradë Celsius, ndërsa maksimumet e ditës së sotme do të ngjiten respektivisht 15 gradë Celsius për jugun e Kosovës, ndërkohë 17 shënon maksimumi sot në Shkup, këto janë vlerat maksimale në rang vendi për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërsa Malizi, zonat malore dhe në verilindje të Malit të Zi mbeten në vlera negative, rreth -2 është vlera minimale e sot në Malin e Zi, megjithatë ndryshe paraqitet situata sot në mëngjes në zonat jugore dhe kryesisht në vijën bregdetare ku termometri i mëngjesit luhatet nga 6 deri në 9 gradë Celsius, ndërsa në orët e mesditës, sikundër të tham, ka një rritje të lehtë të vlerave termike për Kosovën dhe Maqedoninë me 15 dhe 17 gradë Celsius, edhe Malizi ka një rritje me rreth 2 gradë ku maksimumi do të qëndrojë rreth 20 gradë kryesisht në zonat jugore, por edhe në Podgoricë apo në Tuzë pritet një vlerë maksimale prej 20 gradësh. Brancia do të jenë shumë të dukshme në Malin e Zi, duke krijuar mundësi për rreshje krejt të pakta kryesisht në verilindje dhe lindje të Malit të Zi, pra pikërisht në zonat kufitare me territorin shqiptar, por edhe me Kosovën, ndërsa pjesa tjetër e Malit të Zi mbetet me kthjellime të shkurtra, brancira mjaft të shpeshta, por pa reshje gjatë ditës së sotme. Nuk pritet reshje në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, megjithëse brancira do të jenë mjaft të shpeshta nga mesdita dhe në vijim gjatë gjithë pjesës së mbetur të ditës së sotme. Termometri maksimal shënon 15 për Kosovën, 17 Maqedonia e Veriut dhe rreth 20 gradë maksimumi në Malin e Zi. Kujtojmë të gjithë shikuesit që në territorin shqiptar termometri minimal qëndron rreth 2-3 gradë në zonat malore, ndërkohë nga 6 deri në 10 për zonën e ulët dhe bregdetin, maksimumi në territorin shqiptar ngjitet në 22 gradë Celsius dhe kryesisht në shtrirë nga Fier Berat, pra këto janë dy qashe që pritet dhe maksimumi. Vranësira gjatë pjesës së parë të ditës, vranësira të shpeshta edhe në pjesën e dytë të ditës dhe mundësi për momente të shkurtra me pika shiu në juglindje dhe skaj jugor të territorit shqiptar. I bëmë një përmbledhje të shkurtër edhe parashikimit për ditën e sotme, sepse njerëzit që janë zgjuar në këtë moment që flasim kanë parë të paktën gjysmë perëndimore se vranësira shumë të shpeshta, por do mbetim në kuadrin e vranësirave. Reshjet janë krejt të papërfillshme gjatë pasdites në juglindje kryesisht. Dakor, tani kemi udhëtimin tonë të fundit. Tani po presim po. Jemi në Japoni, ha. Ja, të fundit. Do doja zbuluar shumë qytete që nuk i di ta të dia pak japonisht për ta. Tokyo më duket se ke qenë për. Jo, jo, nuk shumë gatë. Ja, Kobe, do shkojmë në Kobe. I kemi qëndruar Tokios shumë ngjitur në gjirin e Tokios, ndodhe dhe ky qytet është fantastik. Sot ja, dhe gjithë ditës vërtet ka një pozicion që besoj e favorizon edhe për atë çka ofron ja ku e kemi. 4 dhe 14. Shiko pak Japoninë, Kobe është këtu. Po, zgjodhëm një qytet ja, që për ditën e sotme ishte më i ngrohtë. Pas ka pak trafik tani. Po pra shumë tani. Me që kishim trafik. Me që kishim trafik tamam. Shumë metropolitan. Se me që s'kishim ne për ditën e festës sot, ta raportojmë pak. Janë qytete kryesisht me zhvillim vertikal. Apo desh rrugët e emrat e rrugëve të po, edhe banorët, emrat banorëve të Tokyo, siç është ajo. Dilja gjithë ditës së sotme është një qytet fantastik. Ne shkojmë pa bilet, do doja që të kishim mundësi të shkonim edhe me bilet. Pse jo të sponsorizuar Aulona. Një qytet i zhurmshëm që me sa duket ofron shumë, apo shikojmë diçka të çfarë nxjerr edhe Google kur Japonia është një vend mjaft i zhvilluar nga gjitha pikpamjet, por edhe natyra ka fantastike, kështu që çdo qytet që të zgjedhësh është
i mrekullueshëm dhe është shumë egzotik për ne. Dakor. Hajde atëherë ta mbyllim. Temperatura konstante aty pak a shumë 4-14. Mjaft këndshëm. Në fakt, gjithë kësaj jave ne motën e kam mbajtur mjaft mirë në Japoni, nëse ju kujtohet nga hëna deri sot, diell kemi patur gjithë kohës. Termometri shënon këto temperatura. Ko ideale për të shëtitur, dhe për një turist. Ndoshta do t'i kthehemi nga fillimi i korrikut i Japonisë. Ashtu, ka kohë. Po tjetër ku do shkojmë tani apo surprizë? Është surprizë. Okej, dakor. Do afrohemi, do jemi në kontinent. Do jemi në kontinentin evropian, por nuk e tregojmë. Në Europë. Okej, bukur. Kohë, Japonia, shojmë pak. Shkojmë, shkojmë.
There's Asani now. Asani will let fly. What a goal! What a goal for Albania! Shalja Bricken. Oh, wow. That might turn into a big deal. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Kremin dita jonë zonja dhe zotrin, ende me vrënsira për ditën e sotme, por të shojmë se si do tjetë fundjava dhe si na gjen java e ardhshme, e hëna konkretisht. Tanja. Okej, okay, unë po busjesh. Që është të dhe lejme të mira? Mund të po lejme të lejme të lejme. Që është të grafika me vëdutima? Ika. Shpar në pres. Shtohen vrënsirat, më gjithë zivranët, vrënsirat do të kemi gjithë ditës e sotme, shtohet mundësia për momentet shkurtra me pika shiu, jo vetëm në zonat juglindore për një shtrijet konsiderueshme të lindjes e teritorit shqiptar, por vetëm kaq, rreshje të pakta gjatë ditës e sotme. Dita e shtunë do të ketë sërish këthirimit të shkurtra, vrënsirat të shpeshta dhe mundësi për rreshje të pakta në zonat jugore dhe në qendër, shumë më pak mundësia për rreshje në veri të territorit shqiptar për ditën e shtunë, ndërsa të dielën në mesditë dhe në vim. Rrëbeshat të shkurtra në të gjithë territorin shqiptar, rrëbeshat e cilat vijojnë dhe pjesë më të madhe të ditës së hënë, pra kryesisht në pjesën e parë të ditës, deri vonë pasdite do të ketë rreshje ditën e hënë. Çfarë pritet të ndodhë me vlera termike? Ne thamë që sot presim vlera maksimale deri 22 gradë Celsius, por ditën e nesër nuk presim ndryshime të vlerave termike, rreth 2 apo 3 gradë mbetet minimumi në rang territorin në zonat e thellamalore, ndërsa do të kemi një maksimum rreth 21 apo 22 gradë Celsius për ditën e shtunë. E diela nuk sjell ndryshime të vlerave termike, një rritje krejt lehtë në orët e para të ditës, ruhet një maksimum 22 gradë në mesditën e së dielës, me gjithë prezencën e rreshjeve që do të fillojnë që në orët e para ditës. Është dita e hënë ajo që sjell një rënje të theksuar të vlerave termike kryesisht në orët e mesditës, edhe mëngjesi shënon rreth 1 grad, në zonat e thellamalore pritet që të ketë edhe 0 grad, maksimumi në rang vendit do të zbresë deri në 18 grad Celsius, pra me 4 grad më pak vjen dita e hënë krahasuar me fundjavën, dhe ajo është vlen theksohet. Rrëbeshjet e shkurtra të ditës së diel dhe gjatë natës do të shndrojnë në rreshtje dëbore. Rikthehen rreshtjet e dëborës sërish të hënën në zonat e thella, në veri dhe verilindje të vendit, shumë më pak në zonat lindore, dhe me një parashikim të përgjithshëm. Sot është data 22. Okej. Deri në fund të marsit, jo vetëm këtë të hënë që do të kemi rikthimin e rreshtjeve të dëborës, kryesisht në veri verilindje, por deri në fund të marsit ne kemi edhe një tjetër, të paktën edhe një tjetër episod me rreshtje bore, edhe një tjetër episod me... Në veri, apo në këto vendet ku... Po, në zonat malore, bëhet fjalë, sepse nuk ka sinjale për rreshtje bore në Tiranë. A Olona, apo në Bregdet. Edhe pse ka ndodhur, nëse ke parasysh. Ka ndodhur edhe në prill, në fillimin e viteve 2000, por rreshtjet e dëborës kthehen të hënën, sërish edhe një ngjarje tjetër me rreshtje bore pa mbaruar marsi. E kishim thënë në fillim të muajit, nëse ju kujtohet, që ne presim rreshtje dëbore disa herë gjatë marsit, pse jo dhe në prill. Të shohim nëse do qëndrojë parashikimi për muajin prill që të kemi rreshtje bore edhe në prill në zonat malore. Ky është i gjithë informacioni për të përmbledhur fundjavën, nuk sjell ndryshime të vlerave termike, rreth 2-3 deri në 22 gradë Celsius, vrënësira të shpeshta, rreshtje të pakta të shtunën, rrëbeshje pjesën e dytë të së dielës dhe pjesën e parë të së hënës. Ky është informacioni për juve, uroj të jeni të kënaqur. Tanë që bëre me pjesë pjesa parë, pjesa dytë sa del Shqipëria sot sipas teje. Me këluan, me luan me kilin miqësore.
Kili është një skuadër relativisht e mirë ta. Mosë në mblefsoni. Okej, jo, Kili duke qenë se i përket Amerikës Latine, ato mbajnë që bëjnë lojë të mirë. Kështu që? Do ishim të lumtur të dalin barazim. Me një barazim, bukur. Okej, mirë, realiste. Luan sigurt. 1-1. Realiste. 1-1, okej. 1-1, okej. Hënë në komentojmë rezultatit të parashikimin të ndurëm, një fundjavë të këndshme. Tanja, faleminderit për informacionet për motin. Tani, ndalemi pak tek ato muskujt e Macronit. E pra, fikse i treguam edhe në faqen e A2 CNN-it edhe CNN-i e kishte si lajm, pas janë disa imazhe që shfaqin presidentin Emmanuel Macron duke grushtuar një thes boksi. Jo thekse buka. Një thes boksi. Dhe që me sa duket kanë gjatur shumë polemika, se... Është vërtet. Pak të çuditshme. Disa e mbështesin në fakt shefin e Pallatit të Elizeut, ndërsa të tjerë kritikojnë ka prej atyre që mendojnë se Macron dëshiron të sfidoj Putinin në një ndeshje direkte boksi. Jeux Olympiques et Paralympiques. Emmanuel Macron tregon muskujt. Jo në një mënyrë figurative, por në kuptimin e parë të fjalës, presidenti i Francës ka publikuar imazhe të tij duke grushtuar një thes boksi. Reagimet kanë qenë të shumta dhe të përzierë, ka nga ata që e admirojnë dhe nga ata që e kritikojnë. Fotografitë e publikuara në rrjetet sociale nga fotografia e tij zyrtare janë bardhëzi dhe në to Macron ka shtrënguar dhëmbët me forcë. Me bicepsin e tendosur teksa stërvitet, përdorues të ndryshëm në rrjetet sociale, nisën ta krahasonin atë me personazhin e filmave aksion Rocky Balboa, ndërsa të tjerë flasin për kohën e publikimit të imazheve që vinë pasi presidenti i bëri thirrje Europës që ta shpërsoi reagimin ndaj luftës së nisur nga Rusia në Ukrainë. Disa njerëz mendojnë se fotografitë e shfaqin Macron duke u stërvitur për të ndeshur në një luftë boksi me presidentin Vladimir Putin, i cili gjithashtu shfaqet shpeshherë nën petkun e një burri të fortë dhe të egër që merret me stërvitje. Spektri politik në France ka komentuar gjerësisht çfarë humbjeje për frymën progresive, një komunikim politik shumë i varfër, thot një deputete nga të gjelbrit, kurse një profesor historie thekson se imazhet janë pjesë e një burrërie neopopuliste, të cilën disa lidere shfaqin sot, duke nisur nga mjeshtri i këtij zhanri Vladimir Putin. Presidenti rus është fotografuar vazhdimisht duke peshkuar, qelluar me armë, ka luruar gjysëm i zhveshur dhe në aktivitetet të ndryshme ku tregonte forcën. Ndërkohë në rrjet kishte shumë prej atyre që dyshonin se imazhet e Macronit ishin ndryshuar me Photoshop për ta nxjerrë atë më muskuloz, pavarësisht se bashkëshortja e tij Brigitte ka bërë me dije më herët se presidenti francez kryen seanca stërvitore në boks 2 herë në javë. Alona, më lejo të lutem përpara se të flasim për politikë ndërkombëtare, me qëse po ndiqnim edhe këtë kronikën që ka të bëjë me Emmanuel Macron. Kemi me Xhevair Çardagu në studio, gazetarin e lajmeve ndërkombëtare. Xhev, ti kishte bërë kronikën ndërkombëtare. Para së gjithash, se po imagjinoja edhe unë tani në një ndeshje boksi në ring, Putin dhe Macron, kush fiton? Detyrimisht të gjithë do mendojnë që Macron është i favorizuar edhe nga mosha, megjithatë nuk duhet harruar një fakt që Vladimir Putin ka rripin e zi në judo, kështu që artet marciale i një shumë mirë, kështu që nuk e kam për më kokë, kam për shtypje gjithsesi. Është edhe më ftohtë pak Putin, duket sikur e është edhe më ftohtë, po e ka treguar shpesh herë atë njeriu macho të fortë me imazhe. Po tash edhe Macron i kishte dalë damari këtu ke bicepsi ajo fotoja çeshni ishte Photoshop apo ashtu ka dyshime të mëdha faktikisht që mund të jetë Photoshop megjithatë sepse në imazhet e tjera si në plazh apo edhe me pushime ku ka qenë më i relaksuar Macron nuk e ka pasur atë tendencë të muskulit kur takoi kryeministin tonë si më i mbledhur ishte apo e nxirrte xhaketa e kran prandaj ndoshta ka ndikuar sforcimi në grosstimin e thesit të boksit dhe ka treguar atë muskulaturën ka gjetur momentin e duhur për ta shkrepur po le ta nisim nga këtu atëherë xhep shumë aktiv në politikën ndërkombëtare Macron kohët e fundit, do dërgoj trupa në Ukrainë, vetë po shfaqet, ka një lloj mesazhi edhe pas këtyre stërvitjeve, se nuk vinë rastësisht pikërisht në këtë moment, çfarë do të thotë Macron nëpërmjet këtyre veprimeve? Faktikisht dëshiron që të thotë që të paktën ajo situata aktuale mes NATO-s dhe Rusisë nuk është dhajqë e qetë sa duket, pasi palët janë në nivellet më të ulta historike të komunikimit, por edhe në nivelin më të lartë të kërcënimeve drejtuar njëra tjetrës. Kemi Rusin, pak në si pas një instituti për studimet të luftës, një institut amerikan serios, që paralajmëron që Rusia po përgatitet për një përballje të gjatë me NATO-n, përballje ushtarake, konvencionale, me aleancën perëndimore NATO,
nuk e marrë shkas edhe nga përgatitjet në aspektin financiar, ekonomik, por gjithashtu edhe në armatime me Ministrin e Mbrojtjes Sergej Shojgu, i cili ka udhëzuar ushtrinë që të formoj formacion apo grupimet të tjera të reja ushtarake për t'i pasur në dispozicion, gjithashtu ka urdhëruar të gjithë industrinë e armëve të Rusisë që të përshpejtojnë ritmet për prodhimin e armëve, por gjithashtu edhe të prodhojnë edhe armë të reja, gjë e cila ka sinjalizuar të paktën kampin perëndimor që Rusia po përgatitet për një luftë të gjatë. Nga ana tjetër, ka qenë Bashkimi Evropian në fakt që ka udhëzuar atë zyrtarët e lartë që të përgatisin civilët për një luftë të mundshme me Rusin, duke i bërë ato trajnimet, duke nisur ato trajnimet e nevojshme për këtë luftë, pavarësisht se paktën nuk është se lufta do të nisë nesër apo këtë vit apo së shpejti, megjithatë kjo faza para përgatitore ka nisur tashmë edhe në kampin evropian. Megjithatë ato lajme që erdhën nga inteligjenca ruse, pra që Franca po përgatitet për të çuar trupa në Ukrainë, u përgjeshtruan nga qeveria franceze dhe nga Macron, mos gaboj apo jo. Sigurisht. Ishte ndoshta një fake news ky? Kështu është konsideruar një fake news, por edhe një provokim nga Ministria e Mbrojtjes e Francës, duke u kundërpërgjigjur asaj deklarate, le të themi kështu, të shefit të inteligjencës së jashtme të Rusisë, Sergej Narishkin, i cili theksoi se Franca është bërë gati, ka bërë gati një kontingjent prej 2000 ushtarësh për të nisur në Ukrainë për të luftuar për Ukrainën, pavarësisht se Ukraina nuk ka kërkuar asnjëherë ushtar të NATO-s apo ushtar të ndonjë vendi evropian për ta ndihmuar në këtë luftë, pasi thekson që forca ushtarake ka mjaft, ajo që i mungon janë armët. Duke kaluar ndoshta kështu edhe tek pjesa e Macron, i cili është ai nismëtari apo ideuesi i propozimit për dërguar forca ushtarake perëndimore në Ukrainë, le të themi kështu që këto deklarata vinë edhe përpara një procesi zgjedhor që do të përfshi Bashkimin Evropian në qershor, por gjithashtu ndoshta kërkon të lejë edhe një trashëgimi politike pasi ky është mandati i fundit i Macron dhe në bazë kushtetutës së Francës nuk ka të drejtë më për një rikandidim pasi 8 vite. Ky është maksimumi. Nga ana tjetër kemi Vladimir Putin që është i sapo zgjedhur në kryet qeverisë atje edhe për 6 vite të tjera pas surprizës sigurisht, por që çfarë do të thoni, ka kjo rizgjedhje e radhës e Vladimir Putin? Domethënien e kuptuam të paktën në zyrtarizimin e fitores së Vladimir Putin që erdhi me bombardimin më masiv të kryeqytetit Kiev vetëm 44 ditë ku kishte një heshtje totale në Kiev, nuk kishte asnjë sul. Kemi patur atë sul masiv ku 10 civil mbetën të lënduar, mes tyre ka pasur edhe fëmijë. Kanë qënë 2 raketa balistike dhe 29 raketa të tjera lundruese që janë lëshuar nga forcat ruse në drejtim të Kievit. Fatmirësisht thuat që të paktën mbrojtja ajrore e Kievit ka funksionuar, duke shmangur kështu edhe atë tragjedinë e madhe që mund të ndodhte nëse nuk do të kishte Kievi një mbrojtje ajrore, pasi 31 raketa janë shumë dhe shumica prej tyre të paktën sipas raportimeve zyrtare ishin drejtuar në zona të banuara nga civilët dhe civilët kishin poshtur disi atë frikën, le të themi, kishin lënë strehimoret e sigurta siç janë metrot apo vendet e tjera ku nuk depërtojnë dot këto raketa dhe këto sulme të Rusisë. Duke qëndruar në banesat e tyre, megjithatë kjo ktheu panikun pasi sulmi ka ndodhur duke nisur nga ora 5 e mëngjesit, ku të gjithë kanë qenë në gjum, sirenat e alarmit të sulmeve raketore kanë zgjuar të gjithë banorët në një panik, të cilët paktën një numër 25.000 ose edhe më shumë i janë drejtuar këtyre strehimoreve, gjë e cila ka krijuar edhe kaos në rrugët e Kievit. Dhe nuk ka qenë lehtë sepse kthehet gjithmonë ai makthi i luftës që ata kanë përjetuar edhe kohë më parë. Por përpara se të rikthehemi sërish te këto tema, qëndroni pak edhe në rajon sepse ka qenë edhe një video publikuar dje nga kryeministri Albin Kurti që ja vlen për të komentuar sepse ka të bëjë shumë dhe me aktualitetin dhe me atë frikë që ai gjithmonë ka, le të themi, qeveria e Kosovës dhe zoti Kurti e ka shprehur pra për frikën që Serbia ndoshta po organizohet pranë kufirit me Kosovën. Ato pamjet publikohen nga kryeministri Kurti. Absolutisht. Dhe sillen akoma dhe më shumë shqetësim. Por ja se çfarë thot për ta futur pak në kontekst të bisedën. Ai ndër të tjera thotë që sot gjatë ditës njësitë specializuara të ushtrisë së Serbisë janë vërejtur vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën, afërsi të fshatit Banj, Zubi, të Zubisa
Patokut. Në vizit të ngjashme, janë regjistruar edhe në fshatin Oslare të Bujanovcit, në afërsi të kufirit me Kosovën. Jemi të vetëdijshëm se forcat e armatosura të Serbisë janë duke realizuar stërvitjet e rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime qëllimisht në afërsi të kufirit me Kosovën dhe jemi duke vëzhguar me kujdes se a do të përpiqen ta kalojnë kufirin, gjersa edhe ky afrimi automjeteve të tyre ushtarake nuk është normal. Thot ndër të tjera. Ka një limit, Xhef, deri ku duhet shkojë ushtria, forcat e Kosovës, që të mos quhet provokim? Forcat e Serbisë, ndjesë që mos quhet provokim. Faktikisht kanë një marrëveshje palët për këtë, deri në 2 kilometra nga kufiri, forcat serbe ushtarake nuk kanë të drejtë, pra që të afrohen më shumë se 2 kilometra nga kufiri që ndan Kosovën. Ndërkohë që këto pamje që po shohim i përkasin, këto pamje janë video publikuar nga kryeministri Albin Kurti, i cili thekson që atë paktën sipas imazheve të shpërndara nga veta i, kjo zonë është shkelur. Dhe madje është pasur frika, është monitoruar nga afër këto lëvizje ushtarake të ushtrisë serbe, se mund të, jo vetëm që të kalonin këtë 2 kilometrë që është një zonë sigurie përcaktuar nga ndërkombëtarët, por edhe të kalonin kufirin për të shkelur kështu edhe në tokën e Kosovës, që do të përbënte edhe një kërcënim shumë të rëndë. Duhet të marrë parasysh që kjo video apo ky alarm i ri vjen në kontekstin e zhvillimeve tepër dramatike apo alarmeve tepër dramatike të lëshuara gjatë javës. Kemi pasur ditën e hënë një opinion në median amerikane Wall Street Journal që paralajmëronte që Vladimir Putin i ka syt në Kosovë dhe dëshiron që të nxisë një luftë, një konflikt në Ballkanin Perëndimor duke ushtruar kështu edhe atë presionin apo ndikimin që ka mbi shtetin e Serbisë, pasi Serbia është ajo që konsiderohet gjerësisht edhe në këtë shkrim të Wall Street Journal një vegël e Vladimir Putin në rajonin Ballkanit Perëndimor që shpeshherë nxit dhe krijon destabilitet qoftë në Kosovë, qoftë në Republika Srpska, ku janë të paktën në miniatur ajo dora e fshet e Vladimir Putin në rajonin Ballkanit Perëndimor. Analiza apo opinioni i Wall Street Journal përmbyllet me faktin apo me kërkesën e qartë drejtuar si NATO-s, ashtu edhe vendeve perëndimore që të ndryshojnë totalisht qasjen ndaj Serbisë, pasi qasja aktuale nuk e çon gjëkundi, nuk e zgjidh, nuk e mënjanon këtë kërcënim të dukshëm për një luftë të mundshme të nxitur nga Rusia në Ballkanin Perëndimor, duke përdorur edhe forcën e sanksioneve ndaj Serbisë. Më pas kemi patur edhe një intervistë të kryeministrit Albin Kurti dhënë për median britanike The Telegraph, ku ka ripërsëritur alarmin e vazhdueshëm dhe atë frikën ose drojen e vazhdueshme të autoriteteve të Kosovës që Serbia mund të jetë duke përgatitur apo duke pritur rastin për të sulmuar Kosovën apo për të pushtuar Kosovën dhe për këtë ka kërkuar një ndihmë më të madhe të Britanisë për të dërguar ushtar për të bërë ballë. Në kontekstin e deklaratave të Vučić që i thotë ndërkombëtarëve, na zgjidhni ose trini me Kosovën ose me ne. Pra dhe kjo është në për të shpjeguar pra gjithë kontekstin e dhe dinamikën pra të zhvillimeve në rajon që tregon që duket sikur është një situatë nderë, Xhevi, duket sikur janë mjafton diçka e vogël për të shpërthyer dhe për të acaruar gjendjen. Kjo është ajo situata e pikturuar si nga përfaqësuesit e shtetit serb, po ashtu edhe nga përfaqësuesit e shtetit të Kosovës që duket që janë në gatishmëri dhe po monitorojnë, siç e shohim edhe në videon e publikuar nga kryeministri Kurti, vjen kufitare me shumë imtësi, me shumë kujdes për të shmangur pikërisht ndonjë incident të mundshëm edhe për të qëndruar gati çfarë do lloj që do të ndodhë në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, pasi kërcënimi i Aleksandar Vučić ka qenë i qartë, por nuk ka hasur ndonjë reagim si nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian. Çfarë do sillte në gjykimin tënd, Xhev, një përsëritje e skenarit të sulmeve? Faktikisht Serbia, ose është thënë të paktën nga autoritetet në Kosovë, Serbia e tentoi me ato njerëzit e vegjël të jeshil, si që quen ato paramilitarët e kryesuar nga Milan Radojčić në sulbin në Banjsk, nuk ja dolën, pasi ishte përgatitja tepër e lartë e autoriteteve të Kosovës, forcave speciale të Kosovës që ndërhyjnë duke shmangur për masat më të mëdha që mund të merrte, pasi ishte ideuar si një aksion ushtarak i cili kishte synimin që të krijonte një brez të ri sigurie në Mitrovicë dhe në komunat veriore të Kosovës për të krijuar kështu një autonomi
të paktën sipas autoriteteve zyrtare në Kosovë, ky ishte plani i Radojçit që nuk doli me sukses dhe duket ndoshta ose është lajmëruar edhe nga vetë kryeministri Albin Kurti që Aleksandar Vučić ka hequr dorë nga këto paramilitarë dhe tashmë do të mund të bazohet në resurset e tij ushtarake për të kryer këtë mision që e ka ndërmend. Ai theksoi të paktën edhe një deklaratë të lëshuar nga vetë Vučić gjatë intervistës së kryeministrit Albin Kurti me median britanike, theksoi që dhjetorin e kaluar Aleksandar Vučić kur priti homologun e tij nga Azerbajxhani në Beograd përsëriti që ju keni pritur 25 vite, më shumë se 25 vite për të rimarr Nagorno-Karabakh dhe edhe ne të paktën sipas asaj që ka thënë Vučić atë dhjetor, edhe ne po presim më shumë se 25 vite për çështjen e Kosovës, duke lënë të hapur kështu edhe një lloj kërcënimi drejtuar Kosovës që mund të presë rastin më të mirë të mundshëm, siç e ka theksuar edhe drejt për drejt në një event në Beograd për të vepruar mbi Kosovën, një kërcënim i dukshëm dhe i drejtë për drejtë ndaj Kosovës që vjen nga Aleksandar Vučić, që nuk ka gjetur në fakt dënimin nga komuniteti ndërkombëtar. Ndërkohë ishin u takuan në Bruksel edhe negociatorët, Bislimi dhe Petković, një takim që nuk solli për hir të vërtetës në një zhvillim shumë të madh dhe tani është lënë një datë tjetër për të takuar përsëri. Mos gaboj, është dita sotme? Apo do të jetë hënë? Faktikisht duhet të jap edhe një detaj, apo një lajmë të fundit që është, që vjen është një reagim që ka ardhur nga sekretari i shtetit në Ministrin e Mbrojtjes të Serbisë, lidhur me videon e publikuar, apo me alarmin lëshuar nga kryeministri Kurti, ku thekson të pakton, apo pretendon që Serbia nuk ka asnjë qëllim që të fus ushtrin në Kosovë apo të veproj me ushtrin serbe në Kosovë, paktën sipas tij, pasi çdo gjë duhet të rregullohet apo duhet kërkohet leja e KFOR-it dhe misionit të NATO-s për të lëvizur Serbia ushtrin e saj në drejtim të Kosovës, ka qenë kërkesa të vazhdueshme të rreshtuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić lidhur me këtë. Shpesh herë madje edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara i drejtoi një thirrje misionit të NATO-s KFOR për të dërguar një divizion apo për të dërguar disa ushtarë të Serbisë për të ruajtur jetët, siç e cilsoi ai, jetët e serbëve që po kërcënohen nga çështje siç është ajo e dinarit, që është bërë tashmë një çështje paqen për t'u kthyer tashmë edhe bisedimeve për dinarin në Bruksel. Kishim takimin mes dy krye negociatorëve me ndërmjetësimin e Miroslav Lajçak në Bruksel, i cili i la afat deri të premten për të dërguar në Bruksel propozimet e tyre për mënyrën se si e shohin zgjidhjen, pra çfarë zgjidhje ofrojnë për të zgjidhur për t'i dhënë fund këtyre mosmarrveshjeve për dinarin serb me pretendimet e Beogradit zyrtar që po kërcënohen jetët e serbëve në veri të Kosovës, por Kosova nga ana tjetër, qeveria e Kosovës nga ana tjetër thekson se ky nuk është një vendim i marrë nga qeveria, por nga Banka Qendrore e Kosovës, që është një institucion privat dhe ka theksuar shpesh herë atë gatishmërinë që Banka Qendrore e Kosovës në koordinim apo në negociatë me Bankën Qendrore të Serbisë janë të afta për ta zgjidhur këtë, megjithatë Serbia ka këmbgulur që ta kthente këtë, ta shndëronte në një çështje politike e ka arritur. Propozimi duhet të dërgohet dhe të finalizohen sot, megjithatë takimi është paralajmëruar për të hënën. Pra sot nuk kemi takim, thjesht një dorëzim të propozimeve dhe shqyrtimi të hënën, madje është kërkuar që të hënën apo javës që vjen në Bruksel të mos shkojnë më krye negociatorët, por të shkojnë kryetarët apo ato liderët që përfaqësojnë vendet në këtë dialog të Kosovës dhe Serbisë. Kurti dhe Vučić mund të jenë ftuar, megjithatë ka pak gjasa që të ndodh një takim mes tyre pasi situata aktuale është tepër e ndezur. Jeff, na mbetet për të folur pak edhe për lindjen e mesme, edhe vatrën atje. Duket si deja vu në fakt sa herë që vim dhe flasim të premteve për politikën ndërkombëtare që nuk ndryshon asgjë atje. Netanyahu i bindur me teorinë e tij që do të vazhdojë dhe pushtimi ka thënë së fundi është çështje ditësh i zonës Rafahut. Shtohen thirrjet e ndërkombëtarëve dhe kryesisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por që dita ditës duket sikur bien në vesh të shurdhët. Faktikisht kanë qenë paralajmërime serioze të lëshuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj qeverisë Izraelit dhe kryesisht Benjamin Netanyahut për të mos vijuar apo për të mos kryer sulmet apo pushtimin e zonës së Rafahut në jug të enklavës palestineze në Gaza, në kufirin me Egjiptin. Megjithatë, kryeministri izraelit nuk ka dëgjuar asnjë nga këto thirrje dhe tashmë. Sa nuk i dëgjon thirrjet?
nuk i dëgjon thirrjet pasi pretendon të paktën që ai di më mirë gjendjen dhe se si mund të rregullohet çështja e gazës dhe rregullimi i përcaktuar nga vetë ai është rregullimi përmes luftës, përmes një pushtimi të plot, përmes një rrafshimi të plot, megjithatë në terren vazhdon dhe vazhdon bilanci tepër tragjik, duhet të themi, i kësaj lufte që të rëndohet, sidomos në rrallët e civilve ku një pjesë shumë e madhe janë fëmijë, janë dhe gra, pra nuk janë aktorë në këtë luftë, nuk janë militantë të Hamasit, por janë civil, ato që goditen pasi edhe vetë Izraeli e di tashmë, e ka pranuar këtë fakt pasi në fillim ishte zhvendosja e civilve nga veriu i Gazës për në qendër, u rrafshua veriu, më pas kishim edhe sulmin në qendër të Gazës ku ju than civilve që të shkonin në jug pasi është një zonë e sigurt dhe atje u ngritën kampe refugjatësh dhe tashmë edhe jugu nuk po konsiderohet më një zonë e sigurt për civilët. Atje nuk ka paqe në asnjë vend dhe duket pak si hipokrizi këto thirrjet e Shteteve të Bashkuara Xhev edhe në të njëjtën kohë pa i shoqëruar me sanksione ose me diçka tjetër që vërtet mund sillte një ndryshim të qasjes së Netanyahut qarshi luftës. Ku i ka krahët e ngrohta Netanyahu që vazhdon me të tijën pa dashur të di se çfarë thon Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ishin mbështetja kryesore pas datës 7 tetor kur nisi gjithçka atje në Izrael. Faktikisht pa i hyrë konspiracionit, po lobimi izraelit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka nivele tepër të mëdha. Shkon edhe në Kongresin Amerikan, shkon edhe në Shtëpinë e Bardhë, pra është janë aleat historik, aleat të ngushtë, dihet që lobimi izraelit ka një mbështetje të madhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për te i kësaj edhe janë ato republikanët që janë më të ashpër të paktën në qasjen ndaj Gazës, ku japi një mbështetje tepër të madhe për kryeministrin aktual Benjamin Netanyahu për shkak të këtij lobimi kryesisht. Megjithatë, të paktën presidenti amerikan Joe Biden ka ndryshuar gjuhën e tij në drejtim të kryeministrit Netanyahu, jo të shtetit të Izraelit, por të kryeministrit Netanyahu pasi kohëve të fundit ka këtë krisjen apo këtë përplasjen e madhe të qasjeve se si duhet zgjidhur çështja e Gazës. Megjithatë, duke ardhur tek zgjidhja për çështjen e Gazës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë iniciuar dhe vazhdojnë të kryesojnë atë misionet e shpeshta bashkë me Katarin për të gjetur një armë pushim dhe aktualisht ka bisedime që po zhvillohen në Katar. Është kreu i CIA-s, është sekretari i shtetit Anthony Blinken, është kreu i Mossadit, por gjithashtu ka edhe përfaqësues nga Hamasi të mbledhur bashkë nga Katari dhe sekretari Blinken për të gjetur një zgjidhje, një armë pushim që palët të lejohen të paktën të marrin kohën e tyre për të ofruar propozime të tjera që mund të japin fund një herë mirë luftës në Gaza. Propozimi amerikan që është në tavolinë aktualisht për ta zgjidhur këtë çështje është krijimi i dy shteteve, njëri Izraeli, tjetri shteti palestinez, gjë e cila kundërshtohet me forcë nga Izraeli, sidomos nga kryeministri Benjamin Netanyahu që ka bërë edhe ndryshime në qeveri dhe në shtetin e Izraelit për të mos lejuar kurrë që shteti i Izraelit i Palestinës ndjes të bëhet realitet, gjë e cila ka zemëruar pamas edhe administratën amerikane, por pavarësisht kësaj, siç e theksove edhe ti Krist, është një farë hipokrizie në këtë mes pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë që ta furnizojnë Izraelin me armatime që janë përdorur kryesisht për sulme dhe bombardime të civilëve në Gaza. Ta zbusim pakës në këto minuta të fundit. Ku është Kate Middleton, Mordi? Mos di që ti? Ku është princesha, o gjë? Këtë po pyesim të gjithë. Na mungon një princesh në Britaninë e Madhe dhe kjo është ajo që ka bërë që jo vetëm rrjeti, por edhe të gjitha mediat, jo vetëm në Britaninë e Madhe, por në gjithë botën që të vlojnë. Ajo bëri një operacion. Bëri një ndërhyrje. Po, dakor, deri këtu jemi në rregull. Deri këtu ishte doli nga dera mbrapa spitalit. Se ka parë. Pastaj e kanë parë, e kanë parë vetëm të hyn në institucion. Se ka parë njëri që të dalë, kryer ndërhyrjen dhe se ka parë njëri që dali, madje edhe në publik nuk është faqur. Dyshimet u rriten edhe më shumë kur Buckingham Palace. Kjo është enigma e madhe në këtë mes, a është mirë apo jo, se ka teori nga më konspirativët të mundshme që e shpallin të vdekur, e shpallin
të mbyllur dikun dhe shpallën të divorcuar. Se s'kan parë unazën në gishtin e princit, ndërkohë disa ka lloj-lloj teorisht, megjithatë vet Buckingham Palace nuk ka bërë një reagim zyrtar për të shuar këto enigma, për të treguar se ku është Kate Middleton apo për të bërë një sqarim lidhur me këto. Mos e di, gjithmonë më duket sikur këto ngjarje ndodhin për të fshehur një ngjarje tjetër dhe të gjithë tani merren me këtë konspiracionin e Kate Middleton ku është, çfarë po bën. Ky është një skenar PR i përdorur vazhdimisht, megjithatë nuk është se ka ndonjë skandal aktual në mbretërinë e bashkuar, në kampin në Buckingham Palace, në oborrin mbretëror, nuk ka një skandal si që kishim ne këtu për shembull, pa oborrin mbretëror. Po kemi dhe Trumpin, nuk... me qënë se e kemi në pami këtu që... Që paralajmëronte Harryn, që tashmë nuk është më princ, Harryn dhe Meghan, Harryn që në pretendimin paktën nga Donald Trump që ka përfituar vizën apo ato lejen e qëndrimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, duke mashtruar për edhe synon që ta dëbojnë ose ai do të zgjidhet president. Pra gjëja e parë që do të merret do të jetë princi Harry dhe jo të gjithë hallet e botës, paktën kështu nuk. Kështu që Jeff, përgatitu sa herë që ti je në studio, do përballesh me pyetjen ku është princesha. Derisa ta gjejmë. Është misteri që na mundon edhe ne, jo vetëm ju. Kështu që kur ta gjejmë do dalim. E gjetëm. Falenderoj shumë Jeff që ishe me ne deri tani. Mirë, ndërkohë, mos u largoni, pas pak do të lidhemi me gazetarin sportiv, Krist Serenlari, i cili ndodhet në Parma, të Italisë, atje ku dhe kombëtare do të zhvillojë miqësoren me përfaqësuesen e Kilit. Si do të jetë, dhe si është kjo prag ndeshje, na jepni edhe mendimin tuaj në sondazhin për cilin ju pyesim edhe në faqen e antisenenit, dhe kthehemi pas pak në dita jonë. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë cilën e kanë pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjegjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjegjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Lider të Bashkimit Evropian do të jetë në Tiranë. Partia Demokratike që ka thirrur edhe protestën e sotme. Vivorekit e range del Ruolo. Una domanda perfettissima. I gjithë vendi është ndikuar nga kushtet e rënduara atmosferike. Fokusi ku do të vendoset? Zgjerimi i kufive të Europës. Kryeministri Kurti dorëzoi kërkesën për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda këtij viti ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet shtatik 8 të shkallës së Richter ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Dramat njerëzore janë në moment vërtet më dha. Funerali shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e 2 ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. We'll be right back.
kthemi dita jonë zonja dhe zotrinj dhe me të fyerët tanë të radhës, por që nuk do të ndajemi nga tema e politikës ndërkombëtare kryesisht. Fakt, jo. Sepse do të flasim për një libër të ri, me një, le ta quajmë, unë dua ta quaj një mik të emisionit sepse sa herë që ka gjëra të rëndësishme për të ndarë, ai vjen dhe pranon ftesën tonë dhe për këtë jemi shumë më mirënjohës. Dhe vjen një libër i ri që i shtohet kolanës së shumë librave që ai ka folur për ekspansionalizmin amerikan. Po, për diplomacinë. Ekspansionalizmi amerikan dhe leadershipi global i Shteteve të Bashkuara nga profesor Tarifa. Mirëmëngjes profesor, kënaqësinë që kemi sot në studio. Në fakt ishte një promovim shumë interesant, nuk kisha kohë që nuk shikoja kaq shumë bashk ministra dhe ish ministra të jashtëm, diplomat. Më shumë ishmit. Ose ish më sakt fiks. Dhe që natyrisht Amerika është në qendër të vëmendjes. Ka qenë gjithmonë në qendër vëmendjes edhe për shkak se ju keni një lidhje vetuaj shpirtërore, keni atuar, jetuar atje për gati 14 vite, keni punuar si ambasador, si profesor, por vazhdon Amerika të jetë kaq ekspansionale, pra vazhdon të jetë një tokë e premtuar, ëndra e të gjithëve. Është një subjekt shumë i gjerë. Ata që janë të interesuar libri do ndihmojnë të kuptojnë pse Amerika është krijuar si një vend dhe si një komb i veçantë, ekspansional. Termi diskutueshëm, term ombrell që përfshin shumë gjëra dhe që diskutohet një lloj nga të gjithë. Por për atë çfarë Amerika është dhe atë çfarë përfaqëson, sigurisht është ndryshe në kombet e tjera. Ka një histori të krijimit si republikë demokratike pa njohur në periudhën e feudalizmit. Këtë vetë Marksi e konsideronte këtë fakt, po edhe të tjerë pas tij, si një ndër arsyet që shpjegojnë pse Amerika u zhvillua si një kombë modern, si kombi i parë modern në botë dhe pse socializmi atje nuk ka zënë rrënjë asnjëherë. Nga që vlerat dhe normat e jetës amerikane janë në kundërshtim sipas tij me parimet e socializmit. Por është një vend i veçantë nga shumë pikpamje, pozita gjeografike e bën atë një shtet kontinental të veçantë nga shtetet e tjera, i rrethuar nga dy oqeane të mëdhenj dhe në veri në jug nga shtete që nuk janë armiqësor me të. Pra kjo situatë geopolitike e veçon Amerikën nga vendet e tjera. Fakti që Amerika për një periudhë të gjatë, rreth një shekull të gjysmë, ka ndjekur një politikë izolacioniste, nuk është përfshirë në çështjet e globit, dhe u zhvillua si ekonomia më e madhe në fund të shekullit 19, dhe pastaj hyri në skenën globale me luftën e parë botërore dhe më parë në luftën me Spanjën, përsëri një periudhë midis dy luftave botërore u tërhiq në punë të saj, dhe kur Amerika hyri më në fund në luftën e dytë si një ndër tre fuqitë më dha, fitimtarët saj doli prej asaj lufte si një superfuqi për të mbetur e tillë edhe sot. Do pyetja juaj do të bëjë ndryshe që a është Amerika më e fuqishme e madhe që ka qenë që njohim? Edhe a është shekulli amerikan ende një shekull që vazhdon? Unë do thoja po. Ne vazhdojmë të jetojmë shekullin që Amerika e krijoi për ne dhe është një shekull i Amerikës. Ama, nëse shohim pak në një këndvështrim tjetër për sa i përket lumturisë që kanë njerëzit atje, ne kishim një indeks lumturie profesor të zbuluar vetëm pak ditë më parë, edhe Amerika na ka zbritur nga top 20 vendet më të lumtura në botë. Unë jam sociolog. Çfarë do ta lidhë? Në formimin tim. Dhe indekseve nuk i besoj shumë. Nuk i beson, ëh? Jo, domethënë ato janë çështje perceptimi, çështje pohim, por një domethënie ka. Nuk them që Amerika është vendi më i lumtur në botë, ama them këtë që nëse sot finlandezët, vendet nordike përgjithsisht, popujt nordik, danezët, suedezët konsiderohen ndër popujt më të lumtur, sipas indekseve që përmendni, deri një shekull më parë, deri gjysmë shekullit më parë, ishin miliona ata nordikë, gjermanë dhe irlandezë, anglisë që kërkonin Amerikën, kërkonin botën e re. Prajtërisht ishin magnet fuqishëm, siç është sot, një peregrinazh që s'ka sosur. Kushdo do të shkojë në Amerikë. Amerika nuk është një vend për sosur. Amerika ka varfëri, Amerika ka krim, Amerika ka këtë politikë që po shohim sot. E mi dhe dhe është një vend i veçantë, sepse është ekonomikisht, nga pikpamje teknologjike, nga pikpamje politike, nga pikpamje ushtarake, një vend që nuk rivalizohet nga asnjë vend tjetër. Në këtë kuptim është i veçantë. Janë kushtet historike të formimit, të vlerat e saj, kushtetuta e saj, nga cilat e kanë mësuar shumë kombit e tjerë pasi hyrë në rrugën e demokratizimit, dhe gjitha këto japin një vlerë të veçantë. Është demografia e saj, është një ndër dy vendet, edhe kjo është një karakteristikë veçantë, dy vendet industrializuara sot bashkë me Kanadën që nuk kanë rënje të popullsisë, nuk kanë plaket të popullsisë, kanë rritje të popullsisë. Çdo vend tjetër në Evropë është në rënje, po plaket, po bëhen granny nations, kombe gjyshesh, sepse vdesin më shumë njerëz se shlindin. Në Amerikë ndodhet kundërta, edhe për shkak të politikave migratore që ata kanë. Komb
i emigrantëve. Kjo e dalon nga gjithë kombë tjetër. Kanada është e ngjashme me të, por një vend me sipërfaqe më të madhe, por me popullsi shumë të vogël dhe jo me ato karakteristika që ka Amerika. Profesor, por duke qenë se përmendë politikën, si është politika e brendshme e Amerikës sot që flasim, kur jemi përballë një viti zgjedhor, nëntor do të kemi përsëri një përballje Donald Trump, Joe Biden. Unë e ndjek politikën e brendshme amerikane pak nga viti 92 kur kam qenë atje. Kam ndjekur çdo fushatë elektorale. Ditë them këtë që nga viti 92 me Bill Clintonin deri më sot, votën popullore në Amerikë kanë fituar vetëm Partia Demokratike. Edhe në rastin e Al Gore-it kur George Bush u zgjodh, edhe në rastin e Trumpit kur Clinton mori më tepër dhe në rastin e Biden-it që mori 7 milion vota më tepër. Sistemi amerikan është i tillë nëpërmjet kolegit elektoral që fitore mund t'ia jap edhe një kandidati që merr më pak vota në të përgjithshme elektorale, për shkak se kanë sistem kolegj zgjedhor. Unë di këtë dhe një statistikë që lexoja dje nga ekonomisti që gjatë viteve të drejtimit të shtëpisë bardhë nga demokratët, nga Bill Clinton, pasaj Obama e tani Bideni, papunësia ka rënë shumë dhe numri i vendeve të punës është rritur me miliona. Ndërkohë që gjatë gjithë gjithë administratët republikane, me Reaganin, me Bushin dhe me Trumpin, kjo thuaj papunësia është rritur shumë më tepër se sa me demokratët. Domethënë që në politikën e brendshme demokratët kanë qenë më larg pamës, kanë qenë edhe pse nuk janë për një qeveri të vogël, kanë qenë republikanë me kohë, janë përsëri një administratë që ka ditur të menaxhojë punët e brendshme të saj në mënyrë të durë. Kur vjen puna dhe politika jashtme, unë nuk shoh një dallim të madh. Çdo administratë amerikane kanë ndjekur të njëjtat parimet politike, sjajtë sepse ato nuk ndryshojnë. Nga që kanë të bëjnë me interesat kombëtare të një vendi, ato janë të njëjtat interesa. Po për shembull tani kemi dy vatra të mëdha lufte të hapura, ndërsa jemi nën presidencën e Joe Biden. Po kur nuk ka pasur, gjithmonë ka pasur vatra lufte të hapura, do të thonë pak të ka periudha e Vietnamit, pastaj kemi shumë vende si Haiti, përpara Panamaja e tjera, gjithmonë ka pasur vatra të hapura. Amerika është po që kanë përfshirë kaq shumë shtete? Po edhe më parë, patjetër. Vietnami ka që një histori lufte e tjilë, Iraku, Afganistani, edhe padyshim kanë qenë koalicioni i vullnetit që mori pjesë në luftën në Irak përfshin rreth 43 vende. Kështu që nuk është një karakteristikë e veçantë e kësaj epoke që jetojmë sot. Ne mund të themi që siç bota është dhe në mënyrën se si Amerika po rivalizohet sot nga Kina dhe nga Rusia, dy vende shumë të dobta, më pafuqishme se sa Amerika, bota që presim të vijë mund të jetë më rrezikshme se ç'është. Domethënë nuk është kjo periudha më rrezikshme e saj, lufta në Ukrainë apo ndjenjen e mesme, nuk e bën këtë një periudhë veçanërisht të rrezikshme sot në krahasim me periudhat të tjera. Gjithmonë ka pasur. Mos harrojmë, lufta e ftohtë ishte e ftohtë në Evropë, por lufta e ftohtë ishte një luftë e nxehtë në Vietnam, në Kore. Bota e tillë ka qenë që nga lufta e dytë botërore. Ka pasur luftra më të rrezikshme, por sot ka shumë lufta që janë rajonale, janë ndërshtetërore, intrastate, brenda forcave të veçanta. Mos harroni Sudanin, mos harroni Somalin, mos harroni vendet e tjera ku konfliktet vazhdojnë. Dhe mund të shpërthejnë nga çasti në çast. Figura e presidentit gjithmonë është figura qendrore dhe kryesore. Në fakt, Amerika është shteti që ka patur një president me ngjyrë siç ishte Obama, apo që kishte edhe një president Trump, siç e quani ju, një deviacion nga tradita e gjithë presidentëve të mëparshëm. Pra, kjo tendenca për të përfaqësuar të gjithë, pra të tërë kanë një mundësi, të tërë kanë një shans, madje edhe të bëhen dhe president të Amerikës. E vërtet, është interesant fakti që Obama ishte i pari president amerikan i cili vitin e parë sapo zgjodhi shtëpinë e bardhë, deklaroi në Paris se Amerika nuk është një vend ekspcional. Është aq ekspcional sa janë grekët, sa janë anglezët. Edhe kjo bëri shumë zhurmë. I pari president postmodern, poststrukturalist do thonin. Më vonë ai vetë e përdori termin ekcepcionalizm, e ju referua veçansisë së Amerikës, mbaj mend në një fjalim me studentë të Universitetit në Massachusetts, duke thënë atyre që në këtë universitet në kampus ka më shumë vende nga gjithë bota, nga gjithë shtete, përfaqësohen, pra kjo është Amerika, një melting pot. Një vend emigrantësh që shoh fytyra kaq të ndryshme të çdo rasti, të çdo kombi, të çdo etnie. Dhe në mënyrë karakteristike këta historianë të presidencave që numërojnë edhe studiojnë rolin e tyre në drejtimin e Amerikës, konstatojnë se është Obama i që në më shumë raste, disa herë më shumë raste, ka përdorur termin ekcepcionalizëm amerikan, se sa të gjithë presidentët amerikanë të Marrë së Bashku.
Madje, ajo që e dallon Obama në një intervistë që e ka dhënë dikur, ishte se fakti që unë jam një afroamerikan. Nëse zak arrita të zgjidhem në këtë vend, ku gjithmonë anglosaksonët kanë qenë ndërkohë, ndër këta WASP dhe elita politike e krishterë në Amerikë gjithmonë ka shënduar elita politike, sa arrita të bëjmë president, do thotë që Amerika është një vend vërtet i veçantë, një krijon mundësi të gjithëve. Vim tek çështja që a është Amerika një vend i lumtur? Unë nuk di në i vënd kush do tjeti lumëtur, në asë vënd të botës, në Amerika një shpreje që edhe në Kaliforni, jo kush do është i lumëtur, në basë i vëndim me begat, por Amerika ka realizohet në fakti që ofron shanset për gjithë njeri, ti mund të lindesh at the bottom of society, në shtresat më të varpër të sajtë, prapë tarish në majtë të sajtë. Duke qenë se e keni studiuar politikën amerikane, profesor, cili është presidenti që ju ka bërë më shumë përshtypje dhe pse? Vlerësimi i presidentit amerikan është çështje shumë e vështirë. Në fakt nuk vlerësohen nëpërmjet polleve si të tjerët. Gallupi nuk merr pjesë. Ata që vlerësojnë meritat e presidentit amerikan janë kryesisht historianët e presidencave. Dhe rankimet vazhdojnë, variojnë nga president më të shind deri tek më të mirë. Trumpi padyshim është në më të shind. Trumpi, ëh? Po. Kurse ndër më të mirë vlerësohen Lincoln, Abraham Lincoln, i cili... Pse është ndër më të këqin Trump? Për shumë arsye. Se mund ta kemi shumë shpejt edhe përsëri është në kryerjet e indictur në shtëpinë e bardhë. Është indictur, ka 91 charge për kriminale. Është impeached 2 herë, mos harroni. Kur vin tek papunësia, ajo ka rënë në është ngritur në masa të mëdha. Kërkoi të zhbëj gjithçka që Amerika ka bërë deri më sot. Ta nxjerrë Amerikën nga gjitha marrëveshjet që ka lidhur me vende të tjera. Kërcënon medaljen nga NATO-ja, që do të thotë kërcënon sigurinë euroatlantike. Është i papërgjeshëm. Mendonte, ç'të them? Ama primaret i fitoi të gjitha. Në garën e Republikanëve të tjerë. Po pra, në Republikanët. Ato nuk konsiderohen. Nuk duket edhe një garë që pa barabartë me Joe Biden në nëntor. Jo, unë them që është i humbur. Është i humbur mendonin. Patjetër, nuk është një bazë CFB, por është i humbur. Primaret në rreth Republikanëve pa rival është gjithë thjesht. E me gjithatë në primaret e Demokratëve Trump është më mirë se më falni Biden është më mirë se Trump. Mos harroni që edhe 3 vjet më parë, 3 vjet e gjysmë më parë Trump nuk fitoi, fitoi 7 milion vota më pak. Dhe mos harroni që jo të gjithë Republikanët votojnë Trumpin, ata votojnë Partinë Republikane. Është një ide e gabuar të mendosh se Trumpi ka 70 ca milion simpatizantë. Jo, ata janë republikanë, votues republikanë tradicionalisht, republikanë, dhe numri tyre ka ardhë duke rënë, ju duke ngritur. Nëse nuk fitoj 4 vetë më parë, nuk asë një gjasë që e të fitoj. Ju është thoni këto. Sot, me gjithë të qargjë dhe nuk dhjetë gjithë ndodhë dhe në ndorë. Po, Bideni, a ka ndo një pikë të dobët? Pa tjetër, mosha është një pikë të dobët. Mendojnë mosha. Por njerëzit mendojnë më mirë një moshuar dhe i mënqër, se sa një i moshuar dhe crazy. Po edhe Biden, nuk është të duket në kulmin e ti të... Kreativitetit. Po, pra, të... Po, nuk është naturisht. Politik. Unë mendoj se është një kohë, ka disa vite që Amerika vua një krizë leadershipi. Jo Amerika, gjithë bota. Nuk shojmë lider të mëdhej. Nuk shojmë John Kennedy, Reagan, nuk shojmë Bill Clinton, nuk shojmë Tony Blair, nuk shojmë Margaret Thatcher, Helmut Kohl, nuk i shojmë këta në Evropë, asë gjikundi. Kjo krizë leadershipi është globale, nuk është vetëm amerikane. Nëse demokratët do të kishin dalë me një kandidatur tjetër për Bidenin, do të kishin ndoshta më shumë shans. Por që pas një mandati të parë të heqësh dorë të mos mbështetës presidenti që është detyrë, do të thotë pranosh se ai s'ka vepruar mirë. Kështu që më mirë, siç e kuptoi unë, logjika e demokratëve ka qenë nëse do të mbetet deri në fund në konventin e demokratëve zoti Biden, është kjo që të qëndrojë me këtë president, fundi nuk është individi vetëm që bën politikën, është një staf i tërë dhe ajo për cilën Biden shuhet me gjithë atë eksperiencë gati gjysmë shekullore, mos të çetë politikës jashtë apo të brendshme, duke qenë senator i ka moçëm, kuptohet që mund të mbledh rreth vetes një staf i cili do administroj shtëpinë e bardhë dhe administratën amerikane. Ndryshe nga Trumpi që mori familjen të drejtojnë, këshilltar dhe nga të cilit pothuajse i kanë dalë kundër sot të gjitha dhe i kanë përshpunuar me të. Ju profesor, nuk ju shqetëson fakti që kur të mbaroj mandatin tjetër Joe Biden do të jetë 86 vjeç, edhe që tani ka shumë kritika në media për shkak të disa momenteve që ai harron ndoshta dhe ngatron edhe ato që fakt. Unë më mirë do të preferoja dëgjoja ndonjë gaf të presidentit Biden sesa marrëzit idiocit e Trumpit. Emi që dronë edhe sepse janë pafund. Ai vet ka i memori shumë të dobët. Tani mbetemi në çështje këndvështrimash. Gjithmonë.
Natyrisht, unë nuk kemi vetëm që kam këtë këndushtrim. Po, po të rrisht, kesh pak durim të dëgjosh, të shohë ndjek nga afër, për dit, qëfar ndodhë në Amerikë, e shohë të bëj gafa shumë të më va, dhe të shprehet gjithnjë shumë i rrezikshëm. Po jemi edhe në periudhë fushatë politike, jemi në fushatë. Të kërkosh të injekto, ja. Jemi në fushatë. Çdo gjë mund të dëgjohet në periudhë fushatë. Atë duhet të vuajë të pasojë ata sa që thotë. Kjo mbetet për të parë në nëntor. Do shoj, kam shumë mua më bëj fakti, ka shumë shqiptar që mbështesin Trumpin. Këtu nuk mbështesin asnjë ripofesh. Jo, jo, jo. Këtu dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Emigrant. Presidentin më anti-emigrant që ka njohur Amerikën deri sot. Po, ai ka dashur të vërë murin në kufi me Meksikën. Ka dashur të largojë nga Amerika të studentë huaj. Po, pse mendon që ka shumë shqiptarë që mbështesin Trumpin? Jo të gjithë. Ka shumë edhe me disa prej tyre jam në kontakt. Çështja e taksave, paguajmë shumë më pak taksa me Trumpin në politikën e taksimit. Republikanët gjithmonë kanë taksuar më pak. Por kjo nuk është një argument për të sjellë në shpinën e bardhë për të votuar për një president i cili e që bënë Amerikën nga e që është. Donald Trump thot që po të viju në pushtet e mbaroj luftën me një telefonat. Po, ka njëri që e beson këtë. A i më thot që dojë. A i ka thënë, marëzi shumë të më dhasë kaj. A i më thot që unë dalë nga NATO e të nesëmen. Dhe ti Putin bësh shëduash. Shëduash. A ma ka pasur edhe shtrëngim duash me Vladimir Putin, diçka që mungon që për presidencës të. Mua nuk më takon të flasja edhe pse tani nuk jam diplomat, por jam i lirë si individ të them se Trumpi është një politikan të cilin jo unë, po shumë të tjerë e konsideron një sociopath. Një sociopath. Shumë nga njerëzit që kanë punuar me të, nga njerëzit më besnik, më të afërt, më lojal të ti, thonë që ai është një i marrë. Një psikopat dhe një sociopat. Dhe po e them live në TV. Është vlerësimi i mirë njerëzit. Mbledhjet amerikanëve të bëjnë zgjedhjen e tyre. Por që edhe një duam një koment të fundit profesor, me qenë se jemi këtu tek politika amerikane. Politika amerikane e cila sidomos edhe në rajon tani është bërë shumë prezente dhe po shikojmë një acarim, po shikojmë një mosdakordësi sidomos me presidentin Kurti dhe mënyra se si vinë reagimet sapo ata takojnë siç ishte takimi i Skobarit me Kurtin, pra po vjen në dyshim partneriteti i Shteteve Bashkuara të Amerikës me Kosovën. Ju si e shikoni? Mos është pak i ashpër për kësi qëndrim dhe i kryeministrit Kurti? Më duke të unë këtu, e kam thënë jo tani, po gati të dy vite më parë, Kurti është kryeministri më i keq që Kosova ka pasur njëherë. Po pse, a i ndoshta po mendon për... Në të paparësisht më shtetës populore që a i mund ketë, sepse dihet që është një populist, dihet që është një demagog, këshu ka ardhën fuqi dhe këshu mund të mbetet, por mënyra se se i po vepron, mardhënë që i po ndërton me Bashkimin Evropian dhe sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës, vendi që e krijuan Kosovën, që i dhanë lirinë, pavarësinë dhe që janë protektori ushtarak i Kosovës, nuk është mënyrë e durë. Ti nuk mund të, kjo është gjithë kritika që unë kam për Kurtin dhe sjelljen e ti, nuk mund të pretendosh se Kosova sot është një shtetë sovran dhe prandaj nuk merë këshkile nga të tjërët. Në kohën e sotme nuk ka sovranitet të plotë. Gjdo sovranitet është i kufizuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë tërësisht sovranitet. Janë organizatë ndërkombëtare, janë marrëveshje të ndryshme me vende të tjera që e kufizon sovranitetin e çdo shteti dhe të Amerikës. Aq më tepër të Kosovës, një vend që ende nuk është pjesë e Kombeve të Bashkuara, që ende nuk e njohë një numër i madh vendesh në botën e Evropë, s'mund të pretendosh sovranin kur nuk je sovran tamam. Dhe të përkeqësosh marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të thuash se ata kanë qenë aliatë ynë në të kaluarën, por jo në të ardhmen, janë fjalët e tij, se të veprosh siç ka vepruar në Shqipëri disa herë dhe në Maqedoni. Duke krijuar shqetësime, probleme në çështje në kohë zgjedhore. Dhe duke parë të opozitë që ndaj tij po rritet nga ditë në ditë. Unë besoj kosovarët shpejt e kuptojnë se ky nuk është kryeministri i tyre. Nuk duhet, nuk i po i çon në rrugën e duhur. Në sot mbas shumë vite që Kosova është shtet sovran, marrëdhëniet e saj edhe me Serbinë, edhe me rajonin, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të kishin qenë shumë të mirë siç janë sot. Dhe duhet të jetë shumë pranë njojëve se sa ka mundur të arri. Dakord, mirë, kjo është Amerika që kur flasim për Amerikën, duam flasim edhe pak për veten, sepse Amerika duket që ka ndikim shumë të madh tek të gjithë, duke qenë një shtet i madh dhe që me sa duket, siç e thoni edhe ju nga studimet që keni bërë, vazhdon të ngelet ende një vend ekseksionalizëm. Na keni lodhur shumë këtë titull. Ju se pashë edhe atje në promovim shumë nga miqtë ju thonin pse na keni, pse keni vënë këtë term anglisht. Po, ka mirë që ashtu e para thënë, ashtu jeroi termin për jashtë. Përjashtueshmëri. Por humbet thelbin me cilin amerikanë kanë dashur të identifikojnë veten e tyre, qenien e tyre, identitetin e tyre kombëtar, si një vend i veçantë i krijuar sipas puritanëve që shkelën të parët në vitin 1630 në Massachusetts, nga Evropa, si një vend i krijuar nga Zoti, si një Izrael i ri,
për të vendosur paqen, lirin, demokracinë të tokë dhe për të shpërndarë ato ku do në botë. Ja ku shëmë në ca momente nga pikërish promovimi i librit, ku kanë qënë shumisha atje, dhe Zoja Nikola, ministri jashtëm Asani, si shtanë dhe ish ministrat jashtëm, ish president, të tërë aty për të promovuar dhe për të qënë pjesë e këti momentit rëndësishëm të profesor Tarifës. Falenderojmë profesor Shqipë në nga sotë. Falenderojmë dhe ju që gjithmonë njepit mundësin të flasë për... Me shumë knajsi, kështu që presim libën e radhës tani. Me si për Amerikë duhet prapë? Do presim sa. Jo më, d'akord. Mirë, shkoputemi për pak dhe në pas... Mbetemi pak tek kalendari. Shohim edhe një ngjarje të kësaj date ndër vitet që çfarë ka ndodhur. Një 1832. Ndërrojet Johann Wolfgang von Goethe. A ishte jo vetëm një pene zjarë të poezisë gjermane, por dhe një dramaturge, publicist i veprave letrare me tematik shkencore. Pas vitit 1776, Goethe mori përsipër edhe detyra politike dhe organizative në oborin e Weimarit. Krimtaria letrare Goethes përmban një numër të konsiderueshëm me poezi, drama, tregime dhe novela. 1888. Në Angli themelohet Liga Angleze Futbolit, që është njëra prej organizatave më të vjetra të futbolit në botë. 1963. Doli në shitje albumi i parë i grupit britanik The Beatles me titull Please Please Me. 1992. OKB e vendos datën 22 mars si Dita Botërore e Ujit. Në këtë ditë, në të gjithë botën, tërhiqet vëmendja mbi problemet që lidhen me ujin dhe pasurinë ujore, duke pasur çdo vit një objektiv. 1996. Dita e Sultan Nevruzit dekretohet në Shqipëri si fest kombëtare. Nevruzi vjen nga Persishtja dhe do të thotë ditë re, ndërsa Sultan është titull i lartë që tregon rëndësinë e kësaj dite. Festa Sultan Nevruzit ka mbërritur në viset shqiptare së bashku me besimin bektashian në shekujt 15-16.
Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijt e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shpall zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tue për mes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken viziton Tiranën. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozitë një përgjegjësi morale si besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon Sali Berishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim. Sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejta që na njeh kushtetuta. Gada ju lutem me. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjë më të mirë, të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze për pavor operacionale. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Me drejt për drejt në dita jonë është momenti tani të informohemi me të rejat më të fundit. Edhe gjykata kushtetuese rrezon Fredi Belerin, sipas saj masa arrest në burg për kryebashkiakun e zgjedhur Timarës nuk është jo proporcionale, pasi nuk i është cënuar e drejta për të zgjedhur dhe nuk i është cënuar prezumimi papajtësisë. Ndërkohë, Bashkimi Evropian po shkon drejt heqjes së drejtës së votës, çka do të zhbllokonte edhe pengesën aktuale të Greqisë për negociatat e Shqipërisë. Lulë Zimbasha refuzon formulën e re që nëzorin plan të parë demokratët e Berishës për reformën zgjedhore dhe hetimet parlamentare. Bledi Qushit e Gazmend Bardi shpërfillën kërkesën e tij për vimin e Komisionit Reformës Zgjedhore. Në seancën e parë pas marrëveshjes normalitetit ishte Basha i që bllokoi foltorën e kuvendit, duke marrë mbrapsht përjashtimin nga krye parlamentarja Nikola. Në fund të ditës u miratuan dy komisionet e premtuara nga Partia Socialiste për rithemelimin. Një presion i lartë nga informaliteti në treg i kombinuar dhe me shtimin e numrit të turistëve me ardhjen e sezonit veror, mund të çojë euron edhe drejt 100 lekëve sipas ekspertëve, kështu që një zgjidhje sipas tyre do të ishte ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë në tërheqjen e një sasie parash. Përpjekja e Shqipërisë për të rihetësuar bazat ushtarake po vijon. Së fundi Instituti Gjeografik Ushtarak ka hapur tenderin për ndërhyrjen në repartin e Pocestës së Korçës. Më herët procedurat gjashme u hapën për repartin ushtarak 1001, regjimentin e helikopterëve në Farg dhe bazave në Biz dhe Pashaliman. Pogradesi këtë sezon veror pritet të ketë më shumë subjekte që do të ofrojnë shërbime të ndryshme për vizitorët përgjatë bregut të liçenit. Sipas të dhënave nga bashkia dhe të krahasuara me vitin e kaluar, janë të paktën 10 subjekte më shumë që kanë kërkuar të pajisen me leje. Shumica atyre janë për bare plazhi dhe restorante.
Serbia vijon lojën me dy porta, teksa përpiqet ta mbajë mirë me Rusinë, por edhe me Bashkimin Evropian. Ministri i Jashtëm serb Ivica Dačić udhtoi drejt Moskës me ftesë homologut Sergej Lavrov për të parë ndeshjen miqësore Rusi-Serbi. Të dy theksuan lidhje dhe forta mes dy vendeve, ndërsa në Bruksel Aleksandar Vučić zhvillon dhe bisedime të ngrohta me presidentin Macron dhe i ankohej atij për problemet me Kosovën. Kosova i përket Serbisë. Djali i Nikki Haley, ish kandidatës republikane për presidencialet në Amerikë, reagon ndaj Aleksandar Vučić që kërcënoi Kosovën me luftë. Jati i Nalin Haley është në origjinë shqiptare. Rusia ka zhvilluar një ndërsulme më masive në Kiev në 44 ditët e fundit. Shpërthime dhe zjarre në kryeqytetin Ukrainas. Evropa përgatit civilët për luftë, ndërsa një institut amerikan vlerëson se Rusia është bërë gati për përballje ushtarake me NATO-n. Sulmet e fundit izraelite në spitalin më të madh në Gaza. Al-Shifa ka shkaktuar 140 viktima. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken briti në Kairo për bisedime me zyrtarët arab për të nxitur një armë pushim në Gaza, pasi kryeministri i Izraelit u tha republikanëve amerikanë se nuk do të pushonin luftën kundër Hamasit. Ushtria e Kosovës përmbush shumicën e kriterëve të kërkuara nga NATO, ndërsa ajo e Serbisë është ndërtuar jashtë konceptit aleancës me model agresiv dhe pushtues. Kështu mendojnë ekspertët në Kosovë, cilët theksojnë se sfida madhe për antarësimin e Kosovës mbetet fakti se disa antar të NATO-s nuk e njohin pavarësinë. Por flasim tani për një tjetër temë, pasi në brigjet e Somalisë janë rikthyer piratët. Ai kemi parë edhe në titujt e parë të CNN-it, ndërsa kemi lexuar gjatë tyre ditëve që grabitja e anijeve është bërë tashmë shumë e shpeshtë. Autoritetet vendase bëjnë thirrje ndërkombëtarëve të shtojnë patrullat. Piratët janë rikthyer përsëri në brigjet e Somalisë. Një anije nga Bangladeshi e quajtur Abdullah u rëmbyen nga më shumë se një duzin piratësh somalez në pozicionin e tyre në Oqeanin Indian. Ky është momenti kur një nga piratët ngjitet në anijen Abdullah. Menjëherë pasi u ngjitën në anije, piratët morën peng kapitenin dhe oficerin e tij të dytë. Sinjali, të cilin dërguan për ndihmë, rezultoi kot, pasi rëmbimi ishte një aksion shumë i shpejtë. Ky nuk është rasti i parë i rikthimit të piraterisë së anijeve. Kohët e fundit po vihet re një shpeshtim i rasteve në këtë zonë. Rreziku po shkakton shumë stres te kompanitë detare të peshkimit, tashmë të rënuara nga sulmet me dronë dhe raketa në ujrat e afërta. Nëse anijet e huaja të paligjshme të peshkimit në detin ton nuk do të ndalen, të rinjtë tanë do të duhet të mbrojnë detin e tyre, sepse po humbasin mundësitë e jetesës. Edhe nëse nuk ka pasur pirateri më parë, kjo mund ta shkaktoj, sepse një peshkatar me një varg të vogël e ka të pamundur të përballet me një anije të paligjshme. E vetmja mënyrë është të marrë armat e të mbrohet. Përpjekjet e aktorëve ndërkombëtar për të mbrojtur këtë korridor kanë qenë të vështira. Dhe rritja e piraterisë është pjesërisht për shkak të bandave somaleze, që përfitojnë nga pakësimi i patrullave detare ndërkombëtare në rajon. Analistët besojnë se pirateria është rishfaqur, sepse agjensitë ndërkombëtare të sigurisë janë fokusuar në konfliktet e tjera të ndryshme në botë, si sulmet e Huthit në detin e Kuq. Presidenti i Somalisë i ka bërë thirrje komunitetit global që të ndihmojë vendin, të përmirësojë aftësinë e zbatimit të ligjit dhe theksojë rëndësinë e ndërhyrjes së hershme. Pirateria është mbajtur nën kontroll për rreth një dekadë, por duket se kohët e fundit autoritetet nuk po ja dalin dot të menaxhojnë zonën. Sa pash pirat somali, më erdhi më njëherë në mendje filmi Captain Phillips me Tom Hanks, që është identik skena që ka ndodhur edhe së fundit tash në brigjet atje. Gjithsesi, e kujtojmë pak Olona sot se nuk kemi folur fare që është dita e Sultan Novruzit dhe ka festë edhe sot. Nëse ka një arsye që nuk kishim trafik apo që njerëzit janë ende nëpër shtëpi, ndoshta është sepse është fest për komunitetin e bektashianëve, edhe bektashinëve. Dhe do të jemi me Anxhela Celibashin, e cila është me sekretarin e kryegjyshatës atje për të parë pak tani se çfarë do të thoni ka mbi të gjitha kjo ditë, kjo fest e dedikuar këtij komuniteti. Mirëmëngjes Anxhela.
Mirë mëngjes, edhe të gjithë besimtarve urojmë gëzuar festën e Sultan Vruzit, siç e përmendët edhe ju, jemi me sekretarin e përgjithshëm të kryegjyqatës botërore, me zotin Nurit Çuni. Mirë mëngjes dhe gëzuar festën. Çfarë do të thotë kjo festë për besimtarët? Kjo është një ditë e shënuar e veçantë për gjithë betashin, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë botën, se vetë fjala Nevruz do thotë ditëre. Dhe Sultan ka të bëj me emërimin, gradën që jetë për të shindë shëntorve të mëdhenjë, dhe gjithashtu konsidon dhe me ditëlindjen e Imam Aliut, i cili ka lindur në 22 mars, dhe këto kanë lidhje njëra me tjetër, jo vetëm si dita ere pranverës, dhe konoksi pranverës, pa dhe ditëlindja e Imam Aliut, i cili ishin nga figurat kryesore në katë profetit Mohamed, është njohur gjumë me qela dhe bëri epokë në gjithë jetën me ti, dhe bejtashinë përkujtojnë dhe këtë ditë të shënua. Fakti që 33 vjetë më para, po këtu në kryegjyqësinë botërore, më datë 22 është rihapur kryegjyqësia botërore, nga kryegjyqësi botëror, i ndjeri Dede Reshat Bardhi, i cili lozi një rol të madhë nga viti 1991 deri në 2011 që në rojet, dhe vazhduesi i tij Dede Edmond Brahimaj, po japin një rëndësi të veçantë kësaj feste, kësaj tradite që është bërë në Shqipëri, në gjithë kombin ton, gjithashtu edhe në Troje Shqiptare, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, në Maltëzi, dhe në vendet tjera në Amerikë, në Turqi, dhe shumë vendet tjera të botës. Si festohet kjo fest? Kjo fest bëhet tradicionale, në një si që do të bëhet dhe sot që do të fillojë në orën 10 në kryegjyqësinë botërore, ku bëhet ceremoniali lutja kryesore, lexohet Nevruzije, e cilën e bën kryegjyqi botëror i Bretashive të Edmond Brahimaj, dhe vazhdon pasaj rituali vizita. Por ajo që është karakteristike në këtë ditë, në çdo familje pihet në qumë zgoda, qumë shtit që simbolizon nënë që simbolizon jetën e re, dhe kjo pasaj gjatë gjithë ditës vazhdon me traditën e ushqimeve. Një nga karakteristika është byreku me 12 lloje bimës të tokës, duke filluar me labotin, preshin, të gjitha që bëhet lakro dhe jetë dhe një lek, të cilën kur e ndan anvisa, kujt i bie atë, ky vit do të jetë me fat e mbarësi për këtë. Po çfarë detyrash ka ai personi që i bie lekun? Ai lutet, ai punon dhe është një gëzim i veçantë dhe një mbarësi që kjo vazhdon në pistat të familje njerë shko me fat. Dhe atë e urojnë dhe më shumë dhe mbarësi do ketë. Sigurisht kjo shoqërohet dhe me prodhimet të tjera, me përsheshin, me pulë, bet, kurban, qenqë, pulë, si pas mundësive, dhe kjo vazhdojnë gjatë qëtë ditës vizitat e njëri tjetëri, shpërndarja e qumë shtit. Orizit, qëfar simbolizon, se është edhe kjo element? Orizit që përdore sultjashi, që përdore të simbolizon atë prodhimin e tokë bolekun, është prodhim drithi, dhe në këta aspekt është më veçanta e kësaj dite që përdoret për Sultan Vruz. Gjithashtu ajo që është karakteristike janë marrëdhëniet me njëri tjetër, dhe në familje, dhe në urojnë, me fëmijët, nusja, jo vetëm kaq, po ka qenë tradit më përpara që në ditë në Sultan Vruz fëmijët me një kulas të vegjel dhe i rrugullistin. Kjo sigurisht ka humbur, por ka rifilluar në fshat të bëhet, se atje përdoret, dhe për të simbolizuar prodhimin, mbarësin që do ketë gruri. Shumë mirë, pra një fest, në këtë aspekt, që dhe shumë Sultan Vruzi ka fest, shpreh dhe atë marrëdhëniet me familjen, marrëdhëniet me komunitetin ku është, në fshat, në qytet, e që dhe shpreh të largojmë ligësirën, të largojmë të këqijat, të fusim më shumë dashurin, të duam atë dheun, të jemi në lartësin e kohës, dhe gjithashtu marrëdhëniet dhe me besimet e tjera. Kjo është një karakteristikë
që në këtë ditë japim si të veçantë në marrëdhënie dhe që këtu në kryegjyqësinë botërore, kryegjyqësi botëror prej të përcjellë të gjithë përfaqësues të komitetit vetar, të gjithë personalitetit të çdo besimi që janë. Faleminderit, Gëzuar dhe për shumë jetë. Faleminderit edhe juve, Gëzuar. Gëzuar, Gëzuar Anxela. Shumë tradita, sa bukur është që këto festa kanë atë mënyrën e tyre, mënyra e tyre. Po prisja kur do dilte Hashuri apo e tha në fund Syldjashin, zotëria, kështu që nuk mund nga Hashuri sot si festë familje. Ambëlsirë tradicionale. Dakor, ju faleminderit Anxela. Do të shihemi natyrisht në tëra lidhje. Ne tani shohim pak edhe do të kalojmë tek mediat në këtë moment apo do të kemi lidhjen tonë në Skype me mediat. Çfarë okay, mendet online titujt kryesor, marrim pak më shumë informacion sepse ka vërtet titujt interesante edhe në faqet e para të website-eve në internet. Edhe nisim si gjithmonë me Java News. Parlamenti miraton dy komisionet hetimore, thuhet këtu. Braçe abstenon për shëndetësin, Petro Koçi për Timsin. Investimet në Sazan nga dhëndri i Trump, Rama është shprehu në media dje se do të bëhet gjevajiri më i ndritshëm i turizmit mesdhetar. Basha thot nëse Berisha do të ndiqte këshillin time kur u shpall në Ngrata, sot Partia Demokratike do të ishte afër pushtetit. Gjyqi i Berishës në Londër zbulohet çfarë than avokatët, ende mister se kush paguan faturën e mbrojtjes. Kushtetuesi arzon kërkesën e Belerit donte shfuqizimin e masës së arrestit me burg. Tre akuza, SPAK merr të pandehur Ahmetajn për aferën me inceneratorin e Elbasanit. Hetimin SPAK, krimi shtetror i 21 janarit, mjekët që gënyen u shpërblyen me karrierë politike në Partinë Demokratike. Dron jetë Jorgo Papingji, poeti dhe tekst shkruesi më i njohuri këngës shqiptare. Reporter Pikal, qeverisje e hapur e Shqipërisë mbetet në letër, ndërsa ka pak rezultatet prekshme. Përfundon pa rezultat, Komisioni Bipartizan për reformën zgjedhore. Gjykata kushtetuese rrëzon kërkesën e Belerit për masën e arrestit. Shantazhoi bashkëmoshatare në rrjetet sociale, arrestohet një iri në Lesh. Panorama online tani, kuvendi miraton ngritjen e dy komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita dhe ndryshimet në buxhet. Ja si u votua. Akuzat e Arben Ahmetaj, Edi Rama shprehet se nuk i përgjigjemi njeriu që është në kërkim nga drejtësia. Partia Demokratike do të ishte sot pranë pushtetit nëse, Lulzim Basha thot, në zgjedhjet e pjesme të 6 marsit, Berisha mori fitore jetë shkurtër në Shkodër me ndihmën e Ramës. Operacion antidrog në Tiranë, tre persona tentojnë të godasin me makinë punonjësit e policisë. Uniformat blu i përgjigjen me armë zjarri dhe një i plagosur ka ndodhur, pra është shënuar pikërisht në këtë ngjarje. Liderët e Bashkimit Evropian bien dakord të hapen negociatat e antarësimit me Bosnjën. Aslani, Ramadani, Gjimshiti, kur i drejtoja unë, nuk kishin këto cilësi, shprehet dhe Bjazi, i cili analizon edhe kombëtaren shqiptare, duke thënë se është e vështirë për këdo. Kalem të faktor epikal, rruga Shëngjim Velipoj, premtimi i shkelur për 5 vite rresht. I rem njoftimi i palatit mbretëror për vdekjen e mbretit Charles. Shqipja nuk është gjuhë zyrtare në Zvicër, pavarësisht rritjes në shifra. Pamjet e videolojës ndahen si imazhe të sulmeve të rebelëve Huthi ndaj luftanies amerikane. Aeroporti i ri i Vlorës rrezikohet nga shpendët që shtektojnë në lagunën Pranti. Serbia mes perëndimit dhe lindjes është kjo analizë tek faktoje. Kalem tek monitor, indeksi i K-Data nga i key data nga janari 2021 shit apartamentet u shtrenjtuan me 41%. Dymujori zgjerohen importet e karburanteve dhe birës, bie kafeja dhe cigaret. Turizmi, italianët dhe polakët nuk ju ndan Shqipërisë as në dimër. Miratohet strategjia kombëtare e mbrojtjes sociale 2024-2030, parashikohet të shpenzohen 2.3 miliard euro për zbutjen e varfërisë. Kursi i euros zbret poshtë 103 lekve prek nivelin më të ulët që nga 13 dhjetori. Mbështetja për energjinë mori 13.4 milion euro për investime, shumica financim i huaj. Kosova pres tani Shtetet e Bashkuara japin donacion për gjykatat e Kosovës.
Dhe Stoltenberg Golob shprehen se Slovenia po shqyrton mundësin të arrisë numrin e trupave në KFOR. Okej. Dakord, mi shojmë pak edhe faqen e aty CNN-it, sepse kemi edhe këtu përditësime edhe lajme të reja. Atëherë është kronika në fakt që vendos në qendër pikërisht këtë lajm, po transportonte kokainë dhe tentoi të përplas policët me makinë. Efektivi plagos trafikantin. Pra janë këto zhvillimet. Një person ka mbetur i plagosur nga policia mbrëmjen e kaluar në Tiranë, i dyshuari nuk ju bind urdhrit për të kaluar makinën dhe vuri në rrezik jetën efektive, teksa ju gjet 1 kg lëndë narkotike kokainë. Në komisariat përfunduan edhe dy persona që udhtonin me të. Janë këto lajmet më të fundit. Ndërkohë që rishojmë edhe një herë në qendër vëmendjes është edhe alarmi që jep kryeministri Kurti, i cili thotë se ushtria serbe vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën, ka qenë ky postim që ai ka bërë ka ndarë mbrëmjen e djeshme në rrjetet e tia sociale duke shoqëruar këtë shqetësim të tij edhe me videot që pikërisht pasqyrojnë këtë alarm pra që vjet re në kufirin midis Kosovës dhe Serbisë. Shohim se si raketat ruse në Ukrainë, Polonia nxjerr avionët në patrullim. Ja, dhe këto lajme që vinë, por ndërkohë shohim edhe të tjera. Blinken i ka kërcënuar Katarin, bindni Hamasin të pranojë marrëveshjen për pengjet. Është ky një tjetër lajm. Ju kujtojmë edhe një tjetër sondazhin, do të kemi një bisedë pas pak në orën 9:30 me një gazetar sportiv i cili po ndodhet pikërisht atje pra kush është kombëtarja në Itali dhe ku pritet të përballet sot me kombëtarin e Kilit dhe duam të di mendimin tuaj se si mendoni se do të shkojë kjo ndeshje. Këto janë lajmet më të fundit, pak a shumë këto i kemi lexuar, kështu që rikthehemi tani dhe vazhdojmë bisedën tonë dhe flasim për një ditë botërore, është dita botërore e ujit sot, kështu që është një ditë e shënuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara që në dhjetor të 92-shit ka nisur të festohet për vitin 1993 dhe festohet. Në saktë është një ditë ndërgjegjësimi për mbrojtjen e burimeve natyrore të ujit të pishëm gjithashtu, por që do të jemi me një të ftuar në po kemi lidhje Skype, kemi Armira Gjonin, ajo është eksperte i Gjeos dhe për të folur pra pikërisht për këtë ditë e cila këtë vit ka temën për dorimi i ujit për paqe. Kështu që Armira ne falenderojmë në këtë lidhje të drejtë për drejtë, si do ta kuptojmë këtë ditë botërore të ujit? Çfarë rëndësie ka ajo? Përshëndetje. Përshëndetje. Është një ditë e veçantë dhe rëndësishme për të kuptuar vëmendjen, për të kuptuar se sa i rëndësishëm është uji në jetën tonë të përditshme. Dhe i duhet dhënë theksi, jo vetëm në ditën e sotme, por në vazhdimsi, kësaj dite, pasi burimet ujore për vendin në fatë mirësisht janë të shumëta, por duhen mirë menaxhuar dhe duhen ruajtur. Ja sot me burimet ujore. Nuk e di na dëgjon Armira apo jo, e kemi lidhje të drejtë për drejtë. Pra po tentojmë të kuptojmë më shumë rëndësinë e kësaj dite, siç si thamë është dita. Duket pak paradoks në Shqipërinë tonë të flasim Aulona për burimet natyrore të ujit kur nuk kemi ende 24 orë ujë të pishëm. Por gjithsesi, po ja ku kemi Armira sërish. Armira po na dëgjon, pra po të pyesja ku është sot Shqipëria, pra me burimet ujore dhe kemi më shumë apo kemi më pak, i kemi respektuar ato, kemi ditur të mirëmbajmë, pra cila është gjendja aktualisht? Atëherë burimet ujore kanë pësuar një rënje të vogël në vendin tonë, por ky trend zbritës pritet që të vazhdojë edhe në vitet që vinë. Nisur nga këtë fakt, duhet që të kemi një mirë menaxhim të burimeve ujore për çdo basen ujor në vendin tonë. Pra duhet të kemi një planifikim dhe duhet të ndërtohen skenarë të ndryshëm për vlerësimin në çdo rast të sasisë së ujit që përdoret nga popullësia, nga bujqësia, nga energjia apo për nevojat të ndryshme të mjedisit. Si mbrohen këto pasuri ujore? Për fakt të keq, këto 30 vitet e fundit menaxhimi i burimeve ujore ka qenë pak i lënë pas dore, por këto vitet e fundit janë bërë përpjekje për hartimin e planeve të menaxhimit të këtyre burimeve ujore, të cilat janë akoma në faza studimore. Zbatimi dhe kontrolli i efikasitetit të tyre do të dojë akoma kohë. Dhe vetëm me plane pra adekuate mund të bëhet edhe ruajtja e sasisë së burimeve ujore. Po vjen të le të kujtojmë që jetojmë në një kohë kur thatësirat janë prezente në shumë vende të botës, jemi në një kohë kur Shqipëria ende nuk ka të furnizimin 24 orë me ujë të pishëm në shumë. Po nëse ka një vend që duhet ndërgjegjësohet pikërisht në këtë ditë, mendoj Shqipëria do të jetë e para, numër 1.
Përsa i përket pjesës së furnizimit 24 orë, kjo nuk vjen për shkak se ne kemi mungesë të pasurive ujore apo të burimeve ujore. Kjo vjen më shumë pra furnizimin orar vjen si pasojë e infrastrukturës së pamjaftueshme në vendin tonë, gjë që tashmë është vënë edhe në fokus të agjencive përkatëse që merren me këtë çështje. Absolutisht, absolutisht, por a ka një sensibilizim apo ndërgjegjësim në botë për sa i përket ruajtjes burimeve natyrore, po shohim për shembull ku pam në Mexico City, po lexonim në CNN që është shqetësimi i madh atje sepse facirat kanë pushtuar gjithë vendin edhe po rrezikohen pra banorët të kenë edhe ujë të pishëm, jo më ujë për përdorime të tjera. Kështu që në rang global, çfarë mund të themi për këtë fenomen? Në rang global kemi shtimin e fatësirave si të atyre meteorologjike dhe të fatësirave hidrologjike, por për fatin e mirë vendi jon nuk është në ato nivele. Ne për shkak të numrit të madh të burimeve ujore nuk rrezikojmë që të kemi mungesa të tyre. Trendi i rënjes, të cilin unë e përmenda në fillim të bisedës, fatmirësisht nuk është shqetësues. Pra kemi një trend të lehtë të rënjes së burimeve ujore në vendin tonë, por jo të niveleve shqetësuese. Thjesht duhen marrë masa për mirë menaxhimin e tyre që të sigurojmë vazhdimsinë e këtyre burimeve ujore dhe në vitet e ardhshme, pra për brezat e ardhshëm. Pra sot është një ditë e rëndësishme, siç edhe juve e thatë, por nëse do t'ju pyesja për shembull sa cilësor është uji që ne konsumojmë në Shqipëri, sipas informacioneve që ju keni? Duke qenë se ne nuk merremi me kontrollin e cilësisë ujit, mundemi vetëm të flasim për monitorimin e niveleve që ne i kryejmë burimeve ujore si përfaqësore, si që janë lëkenjt apo liqenet, ose ujrave në toksore, burimeve dhe akuifereve. Për këto mund t'ju referohem. Okej. Donim ta kujtonim në këtë lloj forme edhe ditën ndërkombëtare të ujit, sigurisht për një sensibilizim për të mbrojtur burimet natyrore që kemi dhe që i kemi të shumta, shoqëri Zotit, dhe shpresojmë shumë që do të na vijë edhe dita që do të flasim për ujin të pishëm 24 orë, pra dhe premtimin e famshëm elektoral që dëgjojmë në çdo palë zgjedhje. Kështu që Anira, të falenderojmë për këtë komunikim të drejtë për drejtë edhe që e kujtuam 22 marsin edhe për ditën botërore të ujit. Faleminderit. Faleminderit ditën mbar. Faleminderit juve. Okej, unë mendoj tani duhet shkojmë të shohim pak trafikun në Olona. Kam shumë kuriozitet se jemi përsëri në ditë pushimi dhe ishte sa qetësi ishte në mëngjes. Ishte qetësi e papar në orën 7:20 minuta, po qetësi mbetet gjithsesi, nëse shohim, kemi disa shirita të vegjël të shkurtër me ngjyrë të kuqe që do të thotë ka nisur qarkullimi sigurisht i qytetarëve në Tiranë, por që nuk mund të flasim as në këtë moment të ditës, ora është 9:28 minuta, për trafik apo zona të ngarkuara. Shohim që autostrada e Tiranë-Durrës është lehtësisht e aksesueshme dhe është e premte Olona mëngjes, ndoshta duke shfrytzuar ditën e pushimit njerëzit udhëtojnë dhe shfrytëzojnë fundjavën për të lëvizur diku jashtë kryes qytetit, pse jo? Edhe në zonën e kombinatit jemi në kushte tepër të favorshme për të udhëtuar, kështu që flasim për rrugë të krye qytetit të cilat janë krejtësisht të boshatisura tani, edhe nyjet kryesore, rreth rrotullimet i shohim, të cilat janë me shumë pak trafik, 21 dhjetori mund përmend këtu, apo rreth rrotullimi i Zogut të Zi, janë krejtësisht të boshatisur, pak trafik shfaqet në rrugën Asim Vokshi dhe në kthesën për në Don Bosco, ndërkohë që më tutje pastaj, nuk mund të raportojmë për situatë të ngarkuar me trafik në unazën e vogël të kryeqytetit, edhe rruga e Dibërës e cila është her pas here e ngarkuar tani duket okej, Pazari i Ri, pak lëvizje, ndoshta për ata që kanë zgjedhur të shkojnë të konsumojnë një kafe, ndoshta në këtë zonë të bukur të kryeqytetit, duhet ta themi, edhe duke shfrytzuar ditën. Po, edhe duke shfrytzuar ditën e pushimit, e shohim që këtu ka pak lëvizje, ndoshta për këtë arsye. Ndërkohë që më tutje pastaj, pak trafik i krijuar këtu në ish-parkun e 7 xhuxhave, edhe në ardhjen nga në rruga George W. Bush, duke zbritur poshtë xhamisë, duke u kthyer në bulevard, shumë pak trafik, ndërsa pjesa tjetër është totalisht okay. Jedhim një sy edhe rrugës Elbasanit, duket okej, kështu që asgjë për të shqetësuar. Do të arrini kudo në destinacion
ashtu siç e keni parashikuar. Mund të pijet një kafe me gjithësi, me shumë edhe me besoj edhe me këmbë, edhe me makinë do gjeni vendin e parkimit se ndoshta janë ende në përshpi njerëz. Mirë, ne shkëputemi për shumë pak dhe më pas do të hapim dhe temën e kombëtares. Kujtem edhe një tjetër që kemi një miqësore sot që luhet me Kilin. Jepni mendimin tuaj në sondazhin që e keni në faqen e Radio Serenit. Fitore, barazim apo humbjet? Shohim pak. Fitore natyrisht është pak po. Por do të marrim edhe përshtypjet e Krister Anllarit, i cili ka udhëtuar gazetari sportit. Në parën Italisë sot për të parë kombëtaren nga afër do të na sill pak edhe emocionet nga Italia, kështu që vetëm pas pak. Paraja lëviz botën. Gjithse cili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturat e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shportës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi fëmijëve. Të gjithë kanë një faturë për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë? Po, edhe është 75% e tira. Sa tatim kam paguar i nderuar? 5 milionë poshtë, po. Zero tatim. Nuk dhe ti e fred nga 70-100 milion euro investit. Gozo është dëpresë. Atë e më të gjohë. Tjo se unë po flisja. Më të gjohë. Sa para ka marrë arë ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulqe. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë e para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakontë zgjedhjesh. Të ruhemi nga ora e fortë e fitoreve. Bashkia do drejtohet nga Zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe venet vesin çfarë fitoren? Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Në kërkimin ton për të fshehtën dhe sekreten, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pasi jashtëzakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Pes ngjarjet më të rëndësishme të javës, pes gjëra për të mos u humbur, në vetëm 5 minuta, bëu pjesë e rjetit të informimit të A2 CNN, skano QR kod ose bëj subscribe. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin A2 CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkelin e thërat me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishami. Nga e hëna në Tente, në orën 20:30. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te i lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të jetë drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigen. Po pra. Ti mbajnë karrigen.
Skedari Politik, një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Kthehemi në program zonja dhe zotrinë dhe minutat e mbetura do t'ja dedikojmë kombëtares shqiptare të futbollit, e cila e kujtojmë edhe një herë do të luajë sot me Kilin në Parma, një ndeshje miqësore e para që luan Shqipëria për vitin 2024. Dhe nga më mirë se sa nga Parma atje ku luhet ndeshja, të marrim pak atmosferën dhe emocionet. Ja, Kuqezi, do të komunikojmë me Krist Seatlarnin, gazetar i Panorama Sport, një gazetar i cili e ka ndjekur prej kohësh kombëtaren shqiptare. Mirëmëngjes, mirë se vjen në dita jonë. Mirëmëngjes, faleminderit për shtesë. Tani të kemi të bezdisur pak se ti atje në qefin tënd duke shkuar për të parë kombëtaren, po donim edhe ne të bëheshim pjesë e qefit tënd në pamundësi për ta ndjekur kombëtaren në Parma. Kështu që besoj ka filluar të ndihet një atmosferë atje, kemi shumë shqiptar që e mbështesin kombëtaren tonë, sidomos në Itali, apo jo. Po, padyshim. Domethënë dihet numri i lartë që kanë shqiptarët në Itali dhe në informacionet që unë kam, janë shitur e 15.000 bileta dhe i tani për këtë miqësore. Më dhe ka dhe në provinsat në gjitur Parmës, Milano, Shtafër, Bologna, ka shumë shqiptar që do vinë të shohin këtë ndeshje. Sa mirë dhe për ata. Por në fakt, Krist, keni informacion se me cilët lojtar do të Silvinho do të luaj për Balkilit? Do tjetë një situash një, e kanë marë seriosisht në përfajsimin që ata do të bëjnë, në kuptimin do të nëzirje atë kombëtaren që ne jemi mësuar dhe me cilët kemi fituar dhe kemi patur rezultatet mira? Po, unë i kam dikur edhe në servitje që kanë bërë kombëtare këto ditë dhe Silvinho e kanë marë shumë seriosisht, do më thëmë. Të gjithë presin një qasje të njësoj të si në eliminatore, sepse si e pa me eliminatore nuk ishte asin tolerim në çdo ndeshje, edhe në ndeshjet e fundit, a i aktivizoj gjithmonë atë lojtar titullar. Dhe në këtë miqësore, si që shprehur dhe vetë në konferencën për shtypë që nuk janë miqësore, janë ndeshje, janë teste shumë të forta për para Europianit. Dhe në ato që unë kam si informacion, them që Silvinho mund të bëj vetëm një ose dy ndryshime në formacion, për t'i thënë shpet e shpet në portë të pritës Strakosha, do më thënë sepse të Berisha është i dëmtuar, mbrojtje me Ysa, Gjimshitin, Enea Mia dhe Mario Mitaj, me sfusha që pa ndryshuar me Kristian Aslanin, Ylber Ramadanin dhe Nedim Bajramin, dhe për para është Jasir Asani, Taulan Seferi, dhe në sulm është vetëm dilema që mund të luaj ose Armando Broja ose Sokol Cikaleshi. Këto do më dhe paka shumë janë, në mendjen e Silvinhos nuk jemi, por le të themi që është një balotaj 50-50. Duket që i mbetet besnik ka ti formacioni me cilin triumfoj edhe eliminatoret, po që ndrëm pak tek sulmi, Krist, sepse aty janë dhe dilemat më të mdhaja, ka qenë shumë e vështirë, besoj për Silvinhon, për të vendosur, se qëfar do të bëjmë me sulmuesit, sepse i kemi të gjithë në formë, të gjithë që kanë shënuar, ti nuk e përmënde, sepse ndoshta nuk do tjetë zgjedhje nga minuta e parë, po dhe Reimanaj mund këtë apsira sot, apo jo? Kam diçka interesante për Reimanaj, në fakt, sepse e kam takuar para 2 ditës, dhe Reimanaj është rritur dhe ka jetuar më përpara 30 minuta largë vëndit ku do luajë ndeshja, largë Parmës. Okej. Dhe më tha që do vinë rreth 1000 tifozë vetëm për... Vetëm për atë. Bukur. Në umore si për ka thënë që më grinë dhe nga biletat. Na, oke, ti pite shqiptare. Që t'ja marë. Kris, po mirë, po për sajt akone dhe përfajsimit të Kilit, sepse po flasim për një kombëtare, cila ka një tradit në përfajsimet edhe në kupat e botës, shumë cilësore naturisht, kështu që si shikone, kanë marrë ata po aq seriozisht këtë miqësore? Kili nuk është në moment të mirë, në fakt, kanë ndryshuar trajnerin, është trajneri që është tani Gareka debuton, është prej të parë në stol debuton ndaj Shqipërisë. Ka rikthyer disa emra senator të vitër, siç i themi ne në ekip. Janë për të parë ata, kanë shumë hyrje të reja, dëmtime po ashtu. Kanë dy teste bashkë me Francën, po gjithsesi kanë një eksperiencë shumë të madhe në arenë ndërkombëtare, kanë luajtur nëpër botërore, kanë qenë nëpër çerek finale të turneve shumë të mëdhenj. Po dhe Shqipëria nga tjetër, e Shqipëria kemi një vit pa humbje, kanë kaluar 8 ndeshje që atere, kemi një vit pa humbje, më thuaj. Është ideja që Silvinho ndoshta mund ketë një loj ndjesie tjetër për këtë përballje, se po ndeshet me një ekip amerikano-jugor atje dhe duke qënë se është vetë nga ai kontinent, ndoshta e një më mirë mund themi stilin e lojës tyre? Po, pa dyshim. Po, është dhe Kili në vitet e fundit djetë kanë kryuaj një stil shumë agresiv loje, do më thëmë. Êshtë
shumë jashtë për si të themi në ndërhyrjet me këto. Dhe duhet të bëhen kujdes nga dëmtime, duke qenë se është dhe miqësore, kupton. Dëmtimet nuk na duan asnjë lloj momenti. Kjo është e gjitha, por ka edhe diçka tjetër që doja të kujtoja për Mario Mitajn, i cili do jetë, mendoj unë, në disi në presion në këtë ndeshje, sepse, siç kemi lexuar këto ditët e fundit, skautët e Juventusit do jenë në stadium për ta ndjekur. Pra janë informacione konkrete, nuk është se janë thjesht tashë theme mediatike këto, ka pasur interes vërtet nga Juventus për Mario Mitajn? Po tani një media serioze normalisht në Itali ka hapur gazetën faqe të parë me Mario Mitajn, tash besoj 3 milion euro që ka paguar Lokomotiva e Moskës te Kaeku që ka bërë Mario Mitajn nuk janë besoj kopës, do të them, kështu që ai djalosh ka diçka të veçantë, kështu që shpresojmë pjesë mirë në ndeshje, mos futet në presion dhe të shkëlqej, pse jo, që u ngushë mandjen e drejtuese të Juventus. Po le të ndalemi pak tek kombëtarja kuqezi, specifikisht tek lojtarët. Kristike ndjekur besoj edhe vazhdimsinë e tyre në kampionatet ku ata luajnë. Çfarë mund të themi për formën? Jemi në një gjendje të mirë tani që flasim, duhet kujtojmë që sot është ndeshja e parë që luajmë pas shumë kohësh, ha? Po, e vërtetë. Tani ka diçka. Momentin që minutat, flasim gjithë për minutat. Nuk ka luajtur këy, Kombëtarja është seleksionim. Kombëtarja ka vetëm dy ndeshje. Në momentin që lojtarët vinë në formë, jam shumë dakord që edhe në kombëtarin do paraqiten shumë mirë. Por edhe sikur mos kanë minutat e duhura, ata janë profesionistë, kanë një farë rendimenti dhe në këto dy ndeshje padyshim që do kenë një performancë të shkëlqyer, sepse dy ndeshje janë dy ndeshje, ata mezi e presin këtë moment. Sepse në fakt i marrin specifikisht. Aslani nuk po luan, por është e Interi, mos harojmë. Është nivel shumë i lartë. Ramadani nga ana tjetër e dublon pak a shumë Aslanin, sepse ka luajtur në të gjitha ndeshjet. Po. Edhe Nedim Bajrami ka luajtur në disa. Flas për mesfushën që është dhe motori i kombëtares. Mbrojtësit janë pa probleme. Gjimshiti është, po të them, nuk arreshtur së luajturi në Itali. Shtylla po, Mitaj, Mijaj në Portugali, padyshim. Vetëm Porta është pak duash problem sepse si ka qenë minutat Strakosha se nuk e kam ndjekur. Në fakt nuk ka luajtur shumë, ka luajtur vetëm ndeshjet e kupës, diku te 4 ndeshje. Portierët e vuajnë aspektin psikologjik disi, por them që Strakosha ka vite që luan nivel të lartë dhe besoj pa problem do i kaloj edhe këto dy teste. Por përqendruar tek faktori psikologjik, duke qenë se ti e ke ndjekur nga afër kombëtaren dhe me siguri gjatë stërvitjes arrin të kuptosh dhe të nuhasësh se si është atmosfera me djemtë, me njëri tjetrin atje. Duke sigur Silvinho e ka futur këtë idenë bashkimit, e punës në grup, vazhdon të jetë ende kjo frymë? Po, patjetër që është, sepse gjithë luajnë për flamurin, luajnë për kombëtaren. Por më ka bërë diçka përshtypje, sepse 11-ja që luan titullare, që ka qenë eliminatore, tani është, si të thuash, ka ardhur në një formë shumë të mirë dhe është shumë e vështirë që të thuash të lëshoj ose të toleroj në krahasim me lojtarët që janë ardhur së fundmi, si Rei Manaj, Broja, Kumbulla, që janë lojtarë shumë me cilësi të lartë, luajnë me ekipe shumë të mira. Dhe me ato seansa stërvitje që kam parë nga afër, kam parë që këta lojtarë titullar nuk do lëshoj në pej kollaj, si i thonë shpreja. Do më dhe nuk do të ja u kapin shumë vëndin shumë kollaj, do më dhe japin dhe një motiv më shumë për të mbajtur vëndin e tyre. Më të temë dhe tani, rreth 13-14 lojtare kanë të sigurt atë vëndin se thuash për në listën finale. Pjesa tjetër pastaj do varjoj në bas performansës që do kemë dhe në fund, dhe në qershor, kemi ko, do më thënë është, po kjo ishte, do më thënë që Ajo titullarët, si që quajmë ne, titullarët tani janë bërë edhe më të egrë, në krahasim të egrë, po them në thonjza, në krahasim me lojtarët e stolit, sepse nuk ta lëshon njëri vendin kombëtare, duhet ta marrësh. Po shikoja pak, ndoshta mund të jetë kjo krizë kombëtare më e mirë të gjitha kohërave, po shija pak krahasimin e vlerave që kishin futbollistët e Shqipërisë me ata të Kilit edhe dukshëm kryesonin, ha? Po, padyshim. Domethënë, ne kemi një kombëtare që vitet e fundit ka shqiptar kudo. Kemi në Angli, Itali, Spanjë, luajnë kudo, domethënë, është hapur. Kjo edhe, të thuash, një merite e shqiptarëve që kanë kaluar emigrantë në vitet e para dhe tashmë fëmijët e tyre kanë lindur jashtë, janë edukuar aty, arritur aty, kanë marrë një formim shumë profesional të sa futbolli që kemi ne në Shqipëri. Dhe padyshim që këto do jenë rezultatet. Do kesh, të thuash, është ajo si ajo rita e peshkut që sa më shumë zjerohet, aq më shumë do kapësh. Dhe kur kapën më shumë, kërë cilësi brenda. Kështu që besoj edhe vlera, ne i dim që luajnë të gjithë me ekipe, me klube shumë të mëdhaja në Europë. Po, dhe që cilësia është... Ndoshta,
Mund ta them, pa ju ngelur atri këtyre të vjetërve, do me them, mund të them... Pa da ta janë vetëdijshëm. Eshkombëtarja. Tani, kur e tha De Biazi, kur e tha vetë De Biazi, të tjerët, pastaj, më pak rëndësi besoj ka mendimi apo opinioni tyre. Me gjitha të, a ishtë do thëja unë, kemi pasur dhe një hyrje të re në kombëtare tani, në seleksionimin e fundit? Po, është Albër Hoxha, i cili është pajisur me pasaport në muajt e fundit dhe e ka ftuar Silvinën për këtë miqësore. Mendoj që do jetë edhe shansi i tij, besoj ndeshjen e tij. Ku luan Albër? Çfarë mund të themi pak për karrierën e tij? Albër është sulmues krau, luan te Dinamo Zagrebit, është bler tani para një muaji ka paguar Dinamo Zagrebi 1 milion euro te një ekip tjetër kroat, Slaven Belupo dhe mendoj që do e shansi ti, nuk e di, nëse do surprizoj pse jo mund të jetë kandidati i fortë edhe për në Europian. Shumë mirë, pra shtohen. Ata kanë bëzhguar siç është. Të mungon në emër Aulona. Jo, më tepër doja të dija edhe për këtë tjetrën, se mos gaboj kemi edhe një ndeshje të hënën e, me Suedin apo jo. Kështu që ajo besoj do të jetë një përballje e fortë. Atje u thonë pastaj, kemi kilometra goxha për atje, duhet të shkojmë në Suedi, po. Okej. Kombëtarja do qëndroj këtu dhe mbas neshjes, do bëjë dhe një seancë servitore në Parma dhe me njëherë me avion charter do niset për në Suedi me njëherë, nuk do kthehet në Shqipëri dhe do luaj me kombëtaren suedeze dhe neshja e dytë do jetë më shumë për lojtarët që nuk kanë luajtur, për lojtarët e stolit. Pastaj rikthehet me miqësoret e fundit përpara europianit, apo jo? Po, pastaj kemi dy miqësore në qershor me Azerbajxhanin dhe Liechtensteinin, do luaj në Austri me sa kam parë. Pastaj europiane. Kris, po të ngacmoj pak edhe për tifozët se ka shumë debat në rrjet për repartin e sulmit të kombëtarja. Jo pse luan ky, jo pse luan ai. Nuk e di, her pas here tifozët shprehin rezerva apo kritika dhe mbeten gjithmonë opinion tifozësh për ku diun Taulan Seferin apo Sokol Cikalleshin që mendojnë që e kanë dhënë kontributin e tyre. Por fusha tregoi kundërtën që ishin një ishin lojtar kyç për arritjen e sukseseve, e sidomos në ndeshjet e fundit që edhe realizuan gola dhe Silvinho jo më koti mban apo jo. Po, padyshim, Nuk është e thënë se ku ti luan, padyshim që duhet të jesh në një nivel normalisht të lartë. Nëse ti jepim në një kontribut me kombëtare i cili rikthehet me këto rezultate, padyshim që merita ngelet aty. Normalisht unë mendoj që Silvinho do i qëndroj bazës që është që ka sill deri këtu në Europian. I takon atyre që bën gjithë punën, le të themi që morën ekipin në supë dhe e çuan në Europian që të jenë të gjithë në Europian. Tani, kjo varet, është pak shpejt të flasim për listën e para sepse shpresoj mos ketë dëmtime një. Është siç e thash shpejt dhe do shikohet forma që do kenë sulmuesi në atë moment. Por unë shikoj të rrezikuar janë dy lojtarë që edhe janë lënë jashtë Muja dhe Daku. Të cilët me të drejtën i falenderojmë shumë për kontributin e madh që kanë dhënë, por janë shumë të vonshëm në kombëtare, domethënë kanë tre grumbullimet e fundit kanë ardhur, domethënë. Janë të rëndë. Meritokracia futet në lojë këtu sipas teje edhe ka futbollistë që kanë kontribuar më shumë. Ata janë shumë futbollistë të mirë, por shumë të cilët kanë ndërë në hapur në kombëtare. Kjo është e mirë. Po dyshim do jenë nuk është e thënë Kris që në momentin që ti nuk vjen europian do jesh fare do shkelesh në Shqipëria. Sa e kemi shembullin konkret në Euro 2016 me Gjimshitin. Por kemi pas dy muajsh vin ndeshjet e ligës të kombeve dhe do jenë të gjithë aty prapë sërish do vinë selektori. Do kemi shanse të gjithë pasuar. Dakord, në fakt ne kemi pyetur të teleshikuesit tan se ç'mendojnë, pra është ai basti famshëm që vihet gjithmonë para ndeshjeve të tilla të rëndësishme dhe ku luan kombëtarja dhe 54% e teleshikuesve tan janë profitores që do ta gjithmonë nuk zgjenin kuqësinë. Janë po. Pastaj është barazimi, humbja ka një përqindje shumë të vogël, gati 13%, kështu që shpresa është që të kemi një përfaqësim shumë të mirë të kombëtarës dhe për të parë një tjetër sukses të lojtarëve që Silvinho do të zgjedhë. Kështu që në gjykimin është është arritshme fitoria sot përballë Kilit? Po, besoj se po, nuk është domethënë kombëtaria është konsoliduar dhe nëse Silvinho ka shprehur që do luajë me ata titullar që domethënë nuk do bëj si do thua një ndeshje miqësore, po një ndeshje si të ishte eliminatore. Besoj se jo, edhe mund të fitoj me një rezultat minimal, them që mund të fitoj. Okej, dhe e fundit fare tani përpara se të lëm të qetë edhe të shkosh të shijosh ditën tënde në Parma. A kapet ndonjë bilet Europiani zonë në Aulonën ngelëm aty ke faqja duke i bërë refresh gjithë kohës edhe... Jemi të kata të zhgënyërit... Për biletat e Europiani po tua? Për biletat e Europiani. Është shumë e vështirë normalisht. Edhe ti, e? Si ka mundësi që s'ka për asë njëri, mogu? Ja, ta shpegoj shumë më shkurt. Kur u luajt finale e konferencë ligës në Tiranë, të gjithë shqiptarët morën bileta, sepse jepër për atë të bëndit ku atë të zhgëllohet. Është një stojë edhe në Dortmund,
do kanë përparësi ata që jetojnë aty, domethënë gjermanë, qoftë emigrantë, kështu që un kam folur me disa shok që jetojnë në Dortmund dhe ata kanë marrë bileta. Kanë do të thuash, do të thuash një fjalë, do i thuash një fjalë për ne. Qesim të në simptoma makinën, të qesim makinën, të qesim ku diun diçka që të gjemë në gjithë. Jemi këtu një në fund fundit se na bien ndeshit edhe në ditën që jemi do të jemi në program. Po gjithsesi ishte shumë kënaqësi që të kishim program sot Krista dhe urojmë një ditë këndshme të bukur edhe të kthesh bashkë me çuna të kuqezi me fitore. Faleminderit shumë, faleminderit shumë të mirë, faleminderit. Ditën e okej, okay, ja, presim në fakt si do të shkojnë ndeshja sot, kështu që të hënën është tjetër. E pra e pashë, po gjenim bilet. Nuk po bëhet gjithmonë një mision i pamundur që patë. Por thot UEFA me çfarë po lexoj atje që në fund mund të ketë një rishitje të biletave në ditët e fundit. Po, kështu që mund të. Edhe aty do bllokohet serveri fare pastaj dhe ke parasysh se si do të raste. Çfarë njihni në Gjermani, merrni një telefon dhe thoni më bëni pak një derë. Okej. Të gjithë ata që duan të shohin kontaren. Por kontara jo do të fillimisht sot me Kilin, i urojmë shumë suksese dhe ne do të rikthehemi të Të hënën, kemi një fundjavë për para, kështu që... Edhe për të parë si do të dalë ndeshja sot, po edhe për të folur, edhe për ndeshjen me Suedin, kështu që... Jurën kaloni një fundjavë sa më të këndshme, të bukur dhe takojmë të hënën. Në orën 7, këtu ndita jonë. Njërë pafshëm.